O zot i madhme, çfarë energjie nisi ne këtë emision, mora. O zot. O. Bëjnë kohë të se në gjithë. Po, po bëjnë kohë. Të lutem. Ju lutem. Ju lutem mos më bëni të qaj. Urdhëro? Se qanë dhe ti, Romeo. Ej. Dhe Romeo qanë ku për tasë me Romeo. Ej, mos më bëni të qaj. Po, kjo është publiku jotë, Romeo, që qanë për të. Apo i qanë ti për ata. Sa idiot, pse bëjmë idiotën? Po koto plakon. Atë nisim emisionin ta bëjmë ta mbarojmë. Hajde. Keni bërë aq miq, keni ardhur se çfarë do bëni dhe në shtëpi të rini të kot, edhe bëni aq miq na shikoni se çfarë do bëni. Të rini kot pa na parë. Si votën atë? Normal, mirë bëjnë. Për çfarë do flasim sot Roma? Ore po deshët. Po deshët. Po deshët na dishi se po nuk deshët kaq po të. Hajde, hajde. Romeo në përgjithësi këto televizje i bën sepse nuk e di se si ta nisi këtë show. Për çfarë do flasim sot Romeo? Që të dalim drejt në temë dhe të nisim show sepse publiku po pret. Okej, ishte e vërtet që unë nuk dija të flisja dhe mbulova me këto. Po pra. Ta dini që unë kur bëj kështu lëvizje e smendura nuk di çfarë teme dhe bëj kështu idiocira. Okej, falënderit. Ju që më doni falënderit dy herë. Donald, oj bukur. Urdhëro. I bukur. Vazhdojmë. Ej! Si ndjem unë, si jam unë, si jam, si jam, vi një emër, shpejt tani. I provizoj një emër për mua. Ketër, ketër. Ketër. Ketër, sa i djotë që jemë, po, ketër. Okej, ti e i djotë. Okej? Okej. Për shfarë do flasim sot? Okej, sot do flasim, se arova tani me erdi që po të bëja këto lëra kotë, si kurë, si u bëjt si mjeshtër. Sot do flasim për virozat, se unë jam e viroz. Po, jam i sëmur vërdet. Nuk po t'alem. Për virozat... Dhe po pat i njeri si mua në rrugë, ta dini që është i sëmur. është i sëmur vërtet. Nuk është se aji bën kësu se do. është gjuna, si puna ime. Unë jam gjuna. E morën ves. Po, për virozat, qëfar saksisht? Për virozat, ore, kush ka fëmi të vegjël? Kush ka fëmi në kopës, në shkollë? Ju dhe ju nëna. Dhe dhe ti, ti e në shkollë. Ti e 13 vjeqë, zdo këtu ti. Nuk e ti të kanë marrë me zori. O, zoti madhë, po. Sa doja të përqafoja për e larë. Ja, pra, publiku jonë, ajo është 13 vjeqë dhe vjenë andjek të falenderoj. Do vishtu në skenë, apo jo, së qemi këtu. Jo, se elëm. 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 Sa do këna qemi në sot. Po flasë për virozat, unë jam i qmëndur dhe kur sëmur esha, kur sëmur esha me grip, gjithë jemi sëmur me grip, e ti nga daloni njerëzi se unë nuk të regoj, kur jam i sëmur nuk të regoj, shere par, po jo atë regoj dhe juve. Unë e mbaj veten, e mbaj të sëmund jem brënda, e kuptonë, vetani po e mbaj brënda. Nga kuptonë, e mbrënda, të mbash me sukses. Më se të avë? Jo, jo. Jo? Jo, jo, jo. Nëna, kisha respekt për tu. Nëna? Unë janë njeri dhe mbaj... E mba së mundi, jem po thoshte. Se di, ka gjithë të shumë diqatë të prekuptoj. Duhet të shpikos se shfarë banë. Okej, e di si më daloni mua kur së muresha. Kur isha i vogël, më daloni sepse kur dilja në djel... Ishi me ato mëk dhe gjatë, s'ka për e zhja koma, nëna. Kur isha në djel... Kur dilja në djel... Dilja me ato bluzët e gjatë akshu edhe më shëndrini mëngët. Nga se? Nga qure, dhe lajki, e mbaj më ndë Romeon. Edhe, e di si si sëndria si mbreti djeli, si ajo përëndia Raja në Egjipt, që i falë që unë isha Raja. Po, edhe, isha këtu gjipëzitë. A ngrinte ajo, ngrinte? Ngrinte, ngrinte, edhe atë bluze mere ti dhe dizenjoje si piktor që ishe, mbaj më ndë. Ajo ka që dhe qure! Ha, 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 ha! Okej, falinderi Romeon. Shumë në shumë në të nëzeshtë. Ka pritur 14 vite për të shaka. Ti e hëngre. Zdo sa e loqëm, okej, po e hëngra. Jam e loqëm, se tani jam i vajzë, të atish. Në gjemi së mund, në të tojë gjemi së mund. Okej, po fisi për gripin dhe për ato sekrecionet e tua në përmënd. Po, pra ato për fisi. Okej, po më abim e dorë nga stafi, po më abim, po se te pro, mbyllë e... Po... Po më abim e dorë mbyllë e... Okej, shumë, shumë, po. Dhe, okej, falinderit... A, se këtë ishim live! Ska pole asë fjallë, po. Jo, do vazhdojshti? Jo, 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 vërdo t'jemi... Dhe ishe shumë e bukur të se Romeos përverë se i shdrini mëngët, gjyshja, indis edhe qirit e koka.
Do me thënë, mobilizoj gjithë fisi, kur Romeo ishte me grip. Gjatë gjithë kohës, në tezja nga Amerika, gjyshi dhe gjyshja, pa tjetër që po, mami, babi, mobilizoj si për të indizin e i qirit e koka. Dhe, po, vërtet. Dhe, sepse në atë koka në qërë më i rëndësishëm se ty, more, Donald. Edhe, unë sa shikoj atë qiri, unë që indizit e koka, të shaj shala për shpëton si gjuna. Gjuna? Falenderit. Kusht porni nga regjia. Nuk ka për të bërë kush e ti se shfarë kur tri, dhe po gjuna se vla të thret gjaku, e kupton? Po, unë e disa kujtoj nga gjyshja. Kujtoj që kur ishim të vegjër, kur së mureshim, nuk na jepni ilaqe se ne thoshin jo, ma se ilaqe s'bëjnë mirë. S'kishin lek na i blinin, ore, e kupton? Jo s'kishin mira ilaqe. Dhe... E vërtet, kërë shumë. Baj mëngë, gjyshja në vënd të blinde ilaqe, argjonde 15.000 lek raki. Raki, më shtypte me raki. Më bëndje me masaj me raki. Dhe me aspirin. Po, dhe aspirin kur kishim, se thoshte i kam hedh brënda në namo, se vritme në shikishe dhe ose aspirin. Dhe në ambuloni me 6 batanie. Kokën brënda me 6 batanie, u asikësova, u qmënda, pra nda jam shu. Mu bënd mu shkrit, mu bënd mu shkrit si ato perdje dhe plakave tona dikur, ishin të qara, qara, vrima, vrima, mu ojnë tër mu shkrit nga brënda. Dhe u së mura jam në këtë farë dhe regjeje. Pra ndaj po të thejmë, më duroni, më duroni, sezoni nuk është i gjatë, më duroni, e lare, më durore, po. Dhe, përverë saj, në thoshte gjyshja jonë, në thoshte që buri e merë ftomën nga këmbët, ftohet buri nga këmbët, e keni gjuar? Apo jo? Po, po ti e 13 vjetë që kushtë a thati? Kushtë a thati, po ti? Kushtë a thati, po ti? Do vishë në skenë të të marë prapë në skenë? Jo. Po, s'ta tha njeri, dhe qëfar bënd të gjyshja, merte një legen, legen i thoni, apo jo, merte një legen me ujtë ngrotë, edhe i fusje këmbët aty një herë, dy herë, tre herë, dhe sa përfundojë në spital për djegje të shkallës të tretë në këmbë. Po, unë personalisht. Dhe doktori, doktori që më thoshte, dëgjo, ti gripin e kalove, por shenja do të ngelin gjithë jetën, të të djegurës, e kuton? Këmbët i kam gjithë shenja, pra nëjbi tatuaje në përkëmbë. Kjo është dhe kura tjetër. Dhe kupton, Donald i ka një dopsi, i ka këmbët e djegura. Okej, kurse, unë kur kisha kol, kam pasë shumë kol. E di si kolit e mund? Jo, po nga ta di si. Jo, jo, nuk kolit e mas shumë, sa jo duke si... Jo, unë kolit e më shumë, kolit e më gjithë delikates, kolit e më shumë. Se nuk duha të bëjgjurëm. Nuk do atë bizurë. E që njëri me edukat? Me edukat. Wow. Wow, zemra. Dhe që të kem këtë kollën kësutë me të kashtë i letë. Gjyshja në në jepte, në vënd në jepte shurup, po them prapë, kurse një lekët, jo se s'ta pëdemi shurup, i pini shurup kur së mureni, mos përdoni këto metoda populore. Mua më zjente ponç. E din që ashtë ponç, a raki me sheqer. Raki me sheqer. Po, e diti, mos ja jep fëmive, se është dëm. Do petë gjallis puna ime. Zjende e gjyshja një gotë ponç. Më jetë e një gotë mua. Rinde e 20 minuta, prapun. Edhe një gotë tjetër. Një 20 minuta, prapun. Gotë e pare, gotë e dyte, gotë e trete, gotë e katër. Përfundoj në spital serum për pirje. Isha tap i pirë. Më dhanë të pia ponç që i vogël. Dhe të shpi sot më kërkojnë logari. Pse piti sot? Po si mos të piu sot? Ti më ke edhe në ponç që i 4 vjetës mua. Si mos të pi unë sot? Jo, jo, pa, kjetë e drejtë. Jo, dalit, se presë përgjigje. Si mos të pi unë sot? Më morën veshme. Prita të përgjigje. Si mos të pi unë sot? Thuaj dhe trejrë. Thuaj dhe trejrë. Jo, arre, se bëjshaka me këta, orë. Po, kanë edhe, po si mos të pi unë sot? Jo, jo, po qatë unë jam humorist, unë bëjshaka. Po, një talent. Dhe pjesa tjetër është që... Kina. Kaminat. Dhe pjesa tjetër është që... Jo, ma thuj. Jo, ta thuj, pas taj. Pjesa tjetër është që... Ke tjetër që për të këtë se ditë. Oke, elëm. është që ku në kape... Kjo është improvizim, eh? Po, faleminderit, jemi shumë të aftë. Pjesa tjetër është që ne nuk ishin termometer... Ajde ta bëjmë te, këtë të flasë te. Ne nuk ishin termometer kur ishim të vegjër. Dhe na... Jo, në gjështë e dojë, bëjmë gjithë ditën të. Jo, jo. Ideja është të themi në një për ta. Mirë, hajtë, hajtë. Se për të paguemi në fund ditës. Oke. Hajtë, lërë të maroj, lërë të maroj. Oke. Lërë të maroj. E, mirë. Lërë të maroj. Jo, kur ta kesh. Jo. Lërë të maroj. Dhe që po thoja, për termometrin, sy të pëlcasi, me li të flasën, në lodhe, po. Po flisin, po... Kje, aroj!
po nuk e harom. Po budalla sa harom. Por e nuk e kam haruar. Unë dhe ka vllajt ta kujtoj unë po më lërë të flasë, jo më lidh. Ta them tamam letrare. Më lërë të flasë. Fal Donald, duhet vazhdojmë sepse emisioni është shumë prestigjioz edhe. O zoti i madh, po. Ej, vazhdo. Ej, kuma. Po flisim për termometrin, që nuk e kishim. Po e mbajtë mend? Po, e mbajmë. Po flisim për termometrin dhe ne kishim gjyshen ton, që ajo ishte termogjyshja, jo termometri. Po. E mbajta mend? Po, e mbajta mend. Po. Ne kishim termogjyshen që na e maste ajo temperaturën, vendoste dorën te balli dhe i thoshte mamit e ka 39, e sigurt. I thoshte mamit 39 e sa viza? Nuk e mas dot me viza, tha, po vendoste buzën, se buzët i kishte si zhiv, nëna. Edhe i thoshte 39 e 6 vija. Po, kjo ishte gripi dhe situata jo në gripi. Qa do të thua që tjetra do të prezentojmë të ftuarit? Jo, më rëzita nga ty se s'po nga varë fare. Oke, okay, jo, oke. Okay. Me gjitho teknika gripi, që kishim kur ishim të veqin, na vinte, kishim frikore. Kishim frik nga kapte gripi, se bënin eksperimente me ne, na qërin në përshpin, na mbuloni, ishte kështu smackdown, ishte keq. Vinte John Cena të mbulonte, tjetri tjetë e ponç. Shpesojmë shumë, që ju shpona ndishti tani, të keni një mjek familje, nëse dini qëfar është. Mjeku apo familja? Mjek familje. Oke. Okej! Okej! Kjo ka përqenë një super natë! Kjo ka përqenë një super natë, tëftuarit që kemi sot nuk ka lidhja asë njëri me tjetrin. Do me thënë janë... Tjetri është fletë për këtë... Kursa i fletë për atë? Po ashtu mu së këta, po ashtu mu se ashtu kotë. Kursa është i sakë... Okej, iftuari parë! Iftuari, unë vdes për ata njërzit, e di kush më pëlqejnë mua, më pëlqejnë njërzit që vendosin kur i bëjnë pjot e këtë, tëftuarit tanja nuk di do me thënë. A, po. Nuk, më bëj një pyetje tjetër. Më bëj një pyetje tjetër. Të pëlqen gjyra blu? Gjyra blu është nuk di do me thënë. Po, vdesim. Janë njerëz që nuk di që a thonë, mua. Po, të nuk di do me thënë, ore të bëj një pyetje. O, qa mendimin ke për të? Ky? Nuk di do me thënë. Jo, pasaj është ajo, e thaj një batuta i pastaj, dhe nuk di do me thënë. Në me thënë nuk di që a thuas. Nuk di... Kam fushim e ndimin për që si ta njështë që e thonë të nuk... Nuk di do me thënë. Po, kalim të tëftuarit? Okej, i ftuari parë! A i është një Arsene Lupin i vërtet. A i të meri gjithë kriminelve. Të meri shtetit. Artan Hoxha! Artan Hoxha, shumë interesante, Romeo. Dhe tëftuarit e dytë që nuk kanë lidhje fare po fare me Artani, deri një farë pike, janë. Okej, Tracy Sejdini! Dhe Kevin Alili! Oke, jemi në momentin e tëftuarit të parë. Pa unë mërko, mos të alën të presim. Nuk duhet alën të presim. Se po pritja i, nuk e di qa mu ndodhi, Mordonal. Na mori lumi Vlorës. Na mori lumi Vlorës. Ftoj, pa unë mërko në studio, Artan Hoxhën! Mirë se erdhe. Artan Hoxha, i madhi. Ore, ti je tani, apo je në një kloni tani? Që s'te ka ardhë koha, që asë më vaki. Që asë më vaki? Ose pse, si mbas TikTok-u, të nduhet kisha të 20-an. Po, sepse të nëzore dhe të vrarë, më ngërë të mortja! Të nëzore të vrarë! E ka jetë gjasht, jo të dytë, e ka jetë gjasht. Edhe kur të pas tani, kur për eqje, sigur po qaloj e pak, të them të drejtën. Sepse fillimisht të shtunë më plagosën. Aha, si ishe kësu me... Të dilën kërkuan gjak zero pozitiv, se kishtë nevoj për gjak. Po, i kishin marrë dhe i gjakun, se këto janë presione. Se dhja zetë. Oke, janë që gjithë dhe grupin e gjakun. Të hanën më qua ngushlime. Kushe dika, a kem bledh? A kem bledh lek? Sa të odhëm? Nga krimi organizuar. Po? Dhe me që morë njës, majmën një mikë që kisha shumë kopë të akuar, shë në mëri. Oke. Dhe më pyte, ova, si e? I thash, për nesë në avra u Kalashnikovi, kinez, 97, në avra s'TikTok-u, në 2002.
Kujdesa TikTok-u se është i rrezikshëm. Kur të erdhen, kur të erdhen për mosëllim, sa të odhën? Të odhën shumë të pak të bërë në një lakë. E di si është problemi. Ha. Po të flisë në një tjetër, hajtë të dërë. Aha. Po jo juve, se ju kam të skeduar, e rinë e këshu, po... Ti ishë në i vepre e mëllë, hajtë të dërë, mu va. Mirë, okej, okej, mirë, elëm, okej. Jemi me Arta Noqën! I hapa letra, i hapa letra. O, pra fëllë! Tam, Arta, ullë të gjodëm. Ullë thash, ullë thash, jemi me Arta Noqën, po më duke zemi me Arsen Lupenin. Sa më pëlqen energjia e Artani këtu në studio. Kjo do jetë një intervjist që... Donald, a ke frikë nga kjo intervjista? Unë së përfshimi, që a thua ti i ke tila. I ke tila, ne nuk dim gjë. Eshe vërtet. Eshe vërtet. Jam ujë në djerës jam. Ujë në djerës jam. A jere hata ty, Artan? Po ku ma gjithë atë divane, mova? Se? Po divane i fundit në këtë formë që kam dëjë, ishte në Guaya Kilt e Ekuadorit. Në Ekuador? Se ka qenë në Ekuador para pa kohës, që në? Me drego. Kisha lën një takim me një dy djem. Aha. Nga zona juaj. Nga zona jon? Po. Dhe aty ishim bledhë një 10. Aha. Edhe momenti që ullë, po gjerë rahat. Aha. Edhe njëri nga ta thahore që ke ullër të divani forti, thë. Se shumë përshni divani fort. Ngre atë bajtë të divani, të shikoj poshtë, kishte lingota ari. Po mor nga strapari, thë shme lingë i florinë. Që që po lëvizu nga dhëndi, va? Më mirë po rikë tu se si djetë. Se dhe nga hejtë dera që këtë flori aty. Po mirë, aty të ka shkuar vetë ju ajo? Aty të ullë vetë ajo ty? Ta një qatë i bëshë në... Se e nuhat. Ta do, ta dojnë që florinit. Flori kërkuz, shkon vetë e ullësh aty, pa e ditu. Më hëngër dhe mosha. Ju nga straparje, keni që që florinit, e një aty qërës. Na e hejtë dera, që përë. Do flasim pak më vonë për pjesën e Ekuadorit, pa tjetë që po. Për qa do flasim, unë s'kam punë, që qa do flasim? Do flasim për Ekuadorit. Se bëtë Ekuadorit, si du mi vjore së në atë. Tani flet, ne të gjojmë, ne nuk flasim, ne nuk dim gjë. Pa tjetë, pa tjetë, jo më shok, po jo më vlajim, jo më kujim. Tanë, si fillim, vla, të kam sjell një byrek, e ka bërë plaka. Që shke byrek? Byrek e kek shu. Byrek me natri ban? Po. Qa është këtë byrek? Sa përqind është? Sa përqind është? Digjo vlan. Pas të ti, Allah, e mjellit. Êshtë është aj mjelli që erdi në durës, para ca kosh. A i Ekuadorit? Po. Êshtë me mjell... Ame se super byrek bëhet me atë mjellin e Ekuadorit. Lakrat më duke si nga ramica e lumit Vlorës. Lakrat janë a lumit Vlorës? Po, mjellin duke të lejnë i Guaya Kilt. Nga Selenica janë lakrat. Jo, nga Ramica më duke. Nga Ramica duke? Nga Ramica. Ato Selenicës vinera zift. E, mirë, oke, mirë. I një më mirë. Po, në thuaj pakit, po e pak e thuaj, sa ka yrë? Sa ka yrë, sa e pasër është, në i thuaj di. Me sa do këtë yrë ajë? Kristallë, po. Sa do këtë yrë, me qa qëmimi ka yrë? Super yrë ajë, me këlloj mjelli. 25.000 euro kilja. Po, ka yrë? 5.000, po. Po që është e i mua beti fundi që të ndodhi në durës? Po tani ka filluar që bashkë me mallin vinë dhe banane. Unë se kuptoj tani, pse bëjmë zhurëm ne për banane. A, pra ndaj Monika Lubonja i këngë sukura banane? E kuptoj ka shkuar. E kuptoj, a. Në Saram të vit, në kone e plajit, një misri pjekur që vinde nga Zara, ishte 1.500 lekë. Bananet që kalojnë dyo që janë e pajësorin dhe Atlantikun, 7 copë 2.000 lekë, thështë e sot e kuerë dhe këto. 7 copë 2.000 lekë. Këptoa që... Po miro të pakten, nuk ju eci mali qesin bananet të pakten, Allah. Në zjerin lekët, se gjina. Nese e byrek u shvërtet i mirë që ofse do të apësh, është super byrek. E ke byrek, jore, leta i pastaj. Po eruaj, po eruaj. Ok, mire, leta i pastaj, ta i pastaj. Dakord, me që jemi në këtë tem, të kjo pjese byrekut. E kupton, gatu e shumë byreqe të në Shqipëri. A gatuet byrek të në Shqipëri? Shukom, ne, jo vetëm që gatuet shumë byrek. Oke. Po kemi edhe disa loje. Pra, kemi nga byreku me dupet i korqës. Oke. Që është i hazër të popullit. Dhe kemi pasaj deri të ato byreket e gjirokastrës, përsa që jam e shumë shtresa. Oke, kështë është më i miri? Më i miri është aji që i afrojt kristallit, va. Sa më i pastër, aqë më i mirë është aji. Jo me shumë shtresa. Jo. Aji korqës, dhe më shumë.
Po mirë, sa herë... Okay. Sa herë prijet ajo që është në Durrës, që është Kristal? Sa herë prijet ajo? To kote fundit nuk kemi kota presim, pra ndaj është shumë i mirë, dalim bjureket fantastik fare. Po? Se ka mirë aj shumë, sa s'ke kota përpunosh, po, mire, e ta hollosh. O, direkt, djesë, po, e, okay, po si ka mundësi që ju në ajqë lirë së këtu në Shqipëri, se kjo është pëjtë e seriose. Që ka shumë interesantë edhe kjo si kjo silime. Në çmimi i shumicës, okay, në Bruxelles, është më lartë se sa në Shqipëri. Çmimi i pakicës, pra i me dozë, okay, Bruxelles është më i lirë se në Shqipëri. Po sepse Belgjika është porti kryesor i Evropës në anvers. Po flasin gjithmonë për byrek, ë? Atë është byrek. Atë çfarë nuk? Mos e shkuptoheni. Jo. Po. Besoj ministra e bujqësisë zonja Kripsa e ka të qartë që ne po flasim për produkte agroushqimore, nuk e ngatron. Patjetër. Ka agrumet hy, ka agrumet. Kurse në Shqipëri, ne kemi çmimin e shumicës shumë të lirë se atje dhe kemi pakicën shumë të shtrenjtë. Dhe i kolegu im i huaj që erdhi dhe u intereson për Tiranë dhe gjeti me pakicë, po ishte më shtrenjtë se atje, ishte gati 20.000 lekë më shumë. Por oh, çfarë ndodh, thotë? Thashë provoj një. Provoj. Që ka shumë i mirë, thotë. Sepse ne shisim cilësi shumë të lartë, thashë, nuk kemi kohë ta përpunoj. Kështu që prandaj po them kohët e fundit dhe byreku dhe lakrori del me shije baklavaje, vëlla, sido që ti. E kemi në, e kemi cilësi. A si vetë fjallë. Shumë, shumë, shumë mirë. Po gjete ndo një sponsor, të thot laj, ajde i di lehet që si vetë. Okej. Do jam. Jo, ju nga Vlora nuk keni problem për sponsor, vëllë. Si? S'kemi. Ka problem, më besoj që tani dhe me hapjen e tunelit, kam frikë që me pastërtin që po shkojmë, pra me gjendjen e kristalit po? dhe me thellësin që ka pastërtia e lakrorëve dhe byrekve. Çfarë fure buke? Njëri do niset, njëri do niset nga lumi i Vlorës dhe tjetri nga tuneli, kam frikë se vërmi vëlla do përqafojnë aq forca, nuk e di çfarë. Po lumturi, paqe, paqe dhe harmoni. Lumturi, paqe dhe harmoni. Okej, doja të ndalë sa pak tek pjesa që po thojë tek Kolumbia. Pse shkove në Kolumbi? Shnie në Kolumbi, mama. Nuk i këndot në një martë për pushime, po vetëm në Kolumbi. Ah, si se është problemi, pse shkova në Kolumbi. Ha. Edhe kur ta bën ju pyetje nga Vlora, ke parasysh që po patjetër po. Po se ne i butonim. Në Vlor kur del me tigrin për dorë, thon ku e gjete këtë maçin, o vlla. Tani, jo më se na ka dalë nami kot. Sa të duroja në lungomare batutat e vlonjatëve, thash më mirë, po gjithë vlonjatët që janë në Medellin edhe në Bogota apo në Guayaquil. Okay. Sepse mbase janë më të në Kolumbi. Sigurisht në Kolumbi, si, okay, si mund të mos shkoni në Kolumbi dhe si mund të mos shkoja unë. Okay. Vëndë lindja e Escobarit e Medellin, ku lindi u rrit, u bë ai që u bë, bëri atë që bëri, po, gjeti atë që kërkoj, dhe në fund. Është vëndi i origjinës të me. Është vëndi nga njës gjithë industria ime është, globale. Pyetja ime është, a ndezë një cigarë të varje Escobarit, ta pishë të pas. Ah, që a gejtë që. Që a njeri u ja, thea, bro. Në fakt, Escobari ka qenë narkotrafikanti më i madh i kokainës në botë, që s'ka pirë ku kokainë. Gjithë jetën e vetë ka pirë marihuanë. Që e që a djali, më? Me qënë se... Ka qenë cilë, Allah, ka qenë cilë. Me qënë se unë jam nga Skrapari, e s'kam pi kur duham, kisha marë me vete një shishe me tequila. E, i ktheva një... Do hëmë për kujtim të... I shkret, në për gjithë veprave që ka bërë, po. Gjithë atyre që kishin humbur jetë nga i. Po, normal. A qave? Po, ka kaluar... Ja bre, o, esko, ba një... Ka kaluar, ka i shko... Po, se ka majnë në vojtë! Por, më te për hargjova ako tek burgu nga u aratisë, sa tek... Po? Ure, për shfarë të bëri ty për shtypje në Kolumbi? Diska që ty të bëri vërtet për shtypje? Sepse është ndryshe që ti të dëgjosh për Kolumbi, dhe është ndryshe ti të shkosh atje dhe ti shosh gjirat vetë kam për shtypje. Kolumbia, në fakt, unë nuk e mendoj që kishte ka shumë gjirat në gjashme me ne. Oke. Edhe populli kolumbian, edhe nga karakteri, edhe nga gjakëzëtsia, dhe nga mënyra se si e të hakë mereshin po të bie më qafë, sepse kishin disa kode që ngjane me kodet tona. Por edhe nga mënyra se si ata organizoheshin dhe si silleshin. Sigurisht ishin një vend shumë i madh se ne, dhe gjaja që na bën më shumë që të ngjajmë me ta
Edhe aty ambasadori amerikan vendoste vë. Nuk vendoste qeveria. Po dale, okay, kjo ishte një kunj. Kjo ishte një kunj. A ishte një kunj jo? Edhe aty ambasadori amerikan vendoste. Ti po thuaj që edhe këtu vendos ambasadori amerikane? A ishte një kunj? Unë thash, aty vendos ambasadori amerikan. Po mirë se ti nuk je. Nëse vendoste këtu, aq më mirë. Kolumbia është gjithaj vend i madh, nuk e sepse nuk kemi vendi parë dhe ne hajmë, sepse nuk tha Artani tha edhe atje, jo edhe atje, edhe atje. Edhe është lidhsa që po. Okej, kjo të bëri përshtypje. Po kështu pe miell për byrek, pe vetëm me dorën tënde? Gjëra që më bëri përshtypje. Ajo se përdornin masivisht marijuan. Marijuan? Dhe ishte cilësi e dobët. Dhe njëri nga ata që më shoqërote i thash, "Ore, kemë vetë hapi, e nxori, pa më tregonte." I thash, "Se çka kjo, se çka i erit tash." Po. S'po më pëlqen. Pastaj u kujtua dhe ore nga jeti tha. Tash unë jam në një vend që jemi kolumbian të Europës, direkt. Oh, shqiptar tha, si është? Ju tha e bëni mallin shumë të mirë tha. E pash i erë, thashim, po ti nga e bivë. Edhe ndërkojnë dora i video nga ato... Po. Nga ato video shkete. Të lumit vlorës, në gëpëta? Po. Për... Që i flatë ditë era e detit edhe... Normal. A, u vjen ajo lakështira e malit. Po, që rritën gjitha kushtë. Na vjen për qartë tani, po. Në Kolumbi nuk ka stin, është vetëm pranverë. Okay. Edhe dita me natën se shumë afer e kuatorit janë gjithmonë 12 orë. Juve tha kini avantaj. Gjatë verës tha kini ditën 16 orë dhe bima bëhet e mirë, është ndeshme. Ne ato duam të bëjmë si juve, tha, po nuk e bëjmë dot. Po të vinë të abitu në Shqipëri, ola. Duan të abitu si ne, po... To ka keni këtu pa fundi, thoje. Se bëndo njeri me zënë tonë, se vërtet. Ti thoje, to ka keni... Famirë, që nuk durojmë me këto i qëra. Ti thoje, to ka keni pa fund, mere edhe ti përqindin tënde. Kështë puna e tokave që kemi pa fund. Nuk është se kemi toka pa fund. Kemi. Ne i kemi malet? Toka, ne i kemi toka të papunura. Po pra, kemi. Ne në fakt nga Kolumbia të parët kemi sjell DJ, pse kemi sjell disa këngëtar. Po? Pa tjetër që kanë ardhur dhe ata specialistë për të parë topografët, po i shua, jo? Për të bërë matjen e tokave, e të dombjellin. Po, dhe cilësin, po. Kështu që... Okay. Kur mos e kur. Okej, okay, dakord. The që pe lakër, andej, në Kolumbi. Pe lakër, pe miell. Por e po shqiptarë, meri në një qikër në jetë, andej. Qa bënë? Që loj që pata di klindin e ti. Dhe po atë ditë... Ta si të kam bajt dhe o klindin e... Po atë ditë... Si të pas kam bajt të andej, mërë të keshën vaj. Më kapi në Bogota. Okej. Dhe Bogota është një qytet që ka pikën më të ullët 2700 metra. Bogota, i përshëndesim gjithë Bogotariotët. Kolumbiatët. Gjithë qunat e Shqipërisë që jetojnë Bogota, se kishtë Bogota. Gjithë qunat, i përshëndesim gjithë. Dhe për të më surprizuar ata atje, më ofruan në fillim një qaj i bërë me gjethe koka. Qanë disi ishte qaj me... Okay. Dhe kishtë edhe atë ngjyrën e fort jeshile. Jo? Dhe pastaj ishte gjethe koka e hedhur në një pjatë e thërmuar, që gjithë e thatë dhe për ashtu. Dhe edhe ajo për type, pas taj më sotë një pje... Po qëfar efekt i kishtë? Ja, do të them, ishte kanoqe që, pra, që kishin bërë gjithën e kokës dhe pje, dhe në fund më sotë dhe fort dhe tortën e ditëlindjes që kishin bërë nga përpunimi i gjithës kokës. Po ja prak, bëni pra, ja prak, ande, ja prak. E pinin, e përdorin si ne patatën edhe bukët e gjellë, ata i kishin dhe pije, kishin dhe çaj, kishin dhe alkool. Po fshiheshin me atë, fshiheshin? Valla, efekti... Për të fshirë për shumë, që fshihesh me gjithë e koka. Efekti që tjetë ajo, e kishte këtë të mirë. Ska avullon dhe vetë në fytyra, valla. Tjetë një efekt që këshërin djelës, avullon dhe harroje që duhet të fshiheshet. Oke, qëfar eksperiencë pas ke kaluar në Kolumbir? Oke. E në cishme që qurat ka mbajt mirë, Andi? Për ditë lindja. Ideja është okay. Që a e meritojmë ne atë që nga thonë Europë, Kolumbianët e Europë. E meritojmë? Sepse ne qëmi Kolumbianët e Europës, Europës në mënyrë po. Të stigmatizuar. Po dit, nuk dita një të qesh apo të qeshesh me këti gjënë, Ola. Kishim gjëra të përbashta, por kishim dallim shumë të mafë. Ata kishin kartele, va. Ne nuk kemi kartele. Po normal se sa veta jemi ne, sa popullsi kemi ne. Jo, nuk ka lidhje. Jo, s'ka të bëjë me popullsinë. Nuk ka lidhje me popullsinë. Me mentalitetin e shqiptarëve. Ne vetëm kuçi e donte autobusin për zgjeri. E imagjinon gjithë Vlorën ti që e do trenin për zgjeri, që kush do bëhet bosi kartelit. Ta kemi të problem, bra. Ne vdesim për çik magazinier. Nuk vdesim për çik bosa. Nuk kemi si të bëjmë kartelin. Nuk mund të kemi një kokë drejtuese. Ne jemi të gjithë kokë. Për gjithë publikun, a mund ta shpjegojnë çfarë është kartel? Atëherë karteli është një organizatë, domethënë është forma më
e sofistikuar e krimit organizuar. Okay. Është një organizatë shumë e madhe, brenda së cilës janë organizatat tjera, të cilat janë bashkuar dhe kanë zgjedhur një komision, që, i cili përbëhet nga drejtuesit e çdo organizate më të vogël. Okay. Kanë një çmim për produktin që shesin, pra për kokainën, përdorin mjetet e njëri tjetrit, resurset e njëri tjetrit, përdorin kontakt, për shembull, njëri nga grupet ka transportin detar, njëri ka transportin ajror, një tjetër ka kontaktet me policinë, një tjetër ka blerë gjyqtarë dhe politikanët, dhe ato në funksion të një organizate të madhe, përdorin kontaktet e njëri tjetrit, sigurisht në fund duke i ndarë parat në varësi të kontributit që kanë organizatë. Pra, gjithë ideja është që si unë e kam përdorë disa herë si batut. Ka patur nuanca në 2016-ën që të formoj një aleancë e disa grupeve që unë i quaj karteli Labëria. Okay. Pra, disa grupe të zonës Labëris, ande nga Lumi Vlorës, vërdal nga Vlora, po, si njërë, gjetën një gjutë për bashkët, dhe njëri për shumë mere me skaf, me transportin detar, tjetëri mere me transportin toksor, tjetëri mere me grumullimin, pra, por që dojë organizata në fund. Pse? Nuk zgjidhin dot komandante. Ishtë një gjithë komandante, va. E more vesë, tani, e more vesë si funksionon. Qo u ikë Kolumbi, tani? Ishtë një të gjithë komandante. Të marojë emisioni, do nalë në ipim në avion. Ika, autobus i parë për Kolumbi, dola. Okej, kaloj, sat... Sa ti themi Donaldi jo se së gjë mirë, kalojmë një hapësi shumë të shkurtë të publicitare dhe kthehemi vetëm pas pak me Artan Hoxhën. Milorti Flash. Jemi kthyer në studio me Red Rain. Energy drink, një pi energjike që vjen nga kompania Royal Crown Cola, që nga viti 1905. E kupton sa lart dhe sa vjetër është. Ti jep një energji të paparë dhe nuk e them vetëm për reklam këtë gjë, po kjo na shoqëron, kjo pi energjike na shoqëron gjatë gjithë emisionit. Bosaro me Red Rain, edhe natyra, njerëzit të duken të kuq me ngjyra dhe mua Artani po më duken me ngjyra. Dhe mjafton të pish 2-3 ditë sa kemi pirë sot. Nja dy koli po njerë. Nja dy koli, Donald, pra ndaj janë bërë flokës shumë. Vetëm nga Red Rain! Bashdojmë intervistën. Okay. Por e, imaginon do që të funksionohet edhe këtu në Shqipëri, kësu të bëhesh një kartel tu. E kështë një estetin, direkt. Lartë qoftë se kam bërë kartel. Por e, hezin. Se edhe atë kemi mangu. Por e, okej, të të bëj një pyetje. Atë kemi mangu. Ta s'po kapin do të... A kërcënohet... Pa që në kartel, imagino t'jen kartel. A kërcënohet qeveria, nga krimi këtu, nga krimi organizuar? Deri në këto momente, krimi organizuar nuk e ka akoma idenë sa fuqi ka. Po pëse e thua, mërë, se do të qojë e njësën në mëngjesën, je normal, o pëse e thua? Jo, ka të drejt. Ka të drejt. Shmu të desh mua, i shbëjt shumë pjetjesh. E hedhin, e rëzojnë qeverinë, thua? Punda se hedhin qeverinë, e bëjnë në ta qeverinë që të punoj qeveria për ta. Dhe një të momente, është qeveria që e shfrytëzon fuqinë e tyre, energjinë e tyre, paratë e tyre. Se paspunojnë, thua atje? Ja, ti pa të njërë. Ja, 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 pa ja. Qa puna, thua të një, paspunojnë, bashkëpunojnë në njërë? Se kisha menduar. Jo, bashkëpunojnë, bashkërendojnë. Bashkërendojnë. Bashkërenditje? Jo. Që është e bashkësia, që është grup njerëz që rendi individësh? Bashkërendojnë. Bashkërendojnë. Një hap më përpara. Po di ndonjë rast ti për shembull, një rast pa përmendur emra. Pa përmendur emra. Çfarë rasti? Se ti di? Çfarë rasti? Se ti jo, më trego rastin që ti ka për më shumë për shtypje këto. Oh, s'ka mundsi. Pa përmendur emra. Ti do rastet kur policia fikte radar dhe ngarkonte vet gomonën që do shkonte për Itali. Jo, ra. Këto gjëra të ndodhin në Shqipëri, s'ka mundësi. S'ka mundësi. Valla, problemi ishte që populli i lumtur të Gaçës nuk ishin nga Vlora. S'ka fist ishte nga Vlora. Lonjat për të ngarkuar nuk shkonte, valla. Maksimumi që bënin lonjatët ishin skafi. Kush do ta ngarkonte mallin? Shoferi. Vite policia vetë ngarkonte. Po ishte që ishte. Ishte që ishte po ta ngarkonte. Ore, ishi këtu valla, erë patru. Po ne këto kemi. Para shumë ne i dim. Ne di mua betet se si funksionojnë. Qa diti, qa diti, di tani për e gjion për e të pare. Po, u tani për e gjion për e të pare, u tani për e gjion për e të pare. Kue diti? Tani, sa, nuk e di. Sa shpërblen këta polici që shkojnë aty? Se
po të gjoj me mëndje. Ore, pse bën ti sikur e ke parë para? Ore, se dua ta thuash ti, u thashë fillim të emisionit. Unë mbaj mend. Unë mbaj mend që se ato skedarët u kanë parë dhe juve. Jo se tani i kanë gjerë hakerët. Por. Kush ka? Jo vetëm që keni qenë për çështje kështu ordinere, nuk ishte për ndonjë krim me 2 ton me 3 ton, po për gjëra të vogla. Ja, ata, unë do mora si ti çe. Por rraje dhe rrëmbim personi, po e keni bërë apo? Nuk keni marrë një Ta, në Vlorë, vërtet janë zhdukur 16 veta, apo mos e nxini veten jashtë. Po dale, ku i merr ti vesh këto? Dale një sekondë. Jo, dale se kjo është serioze, nuk është çka na bëri. Më dëgjoj, ku i merr vesh ti këto? Dëgjoj, ata policët. E para nuk, ata policët që ngarkonin gomonën, do justifikojnë punën po. Edhe rin merre me ne. Të kapin ato të gomonës, u kapën juve. Mbaje tani. E utoni ça vete mo. E na bëjnë kështu, si i thon kurban. Jo, na bëj kurban ne, të shkret. Okej, unë e kuptoj që u bëri kok turku. Kok turku. Dy koka greku. Dëgjoj, okej, mirë, po. Unë e kuptoj. Unë e kuptoj që ti akuzon, po dhe ne nuk dim pak gjëra për ty, Artan. Nuk dim pak gjëra për ty. Ja ku jam. Hë? Ja ku jam. Sa herë të kanë akuzuar ty? Ty ta kanë marrë, ty të kanë arrestuar me studios, ne kemi frikë të marrim intervistë. Se mos të vinë storët e Pevzo, ke qinë e Pevzo 2016 kur të arrestuan. Se mos të vinë të marin. Prokuria e krimeve të rënda, po më bëri vetëm një favor në të rast. Që me qenë makina që këshin arrot më mërnin, nuk i plëtson të standartet e mija si antari komisionit krimit organizuar, më lanë të thoja me Audin 110.000 euro të Pevzës. Dhe aty më pata mundësit të fshirë. I morë dhe makinë të shkretit? Jo, makinë nuk jam morë. Po i dhe vetë Audi ti apo i dha Pepso? I jetë a i va. I dha Pepso? I dha Pepso në sedilën e pasagjerit vënd parë ishte a i adashi i Martan Hoxha, kandidati për president, unë isha mbrapa, po më la në koqët fshia një nga telefonët, që dy dorzova a i kërësori nuk të shakoma telefonin. Si a keni kapur akoma telefonin e dur Artan Hoxhës. Edhe kjo e thot lajkë. Ore, mos është akoma te makine Pevzës telefoni që duhet. Mos është akoma te makine Pevzës. Shikon nga 2016 deri sot. I kanë ndruar atë makinën. Ka modeli ka marr Pevzo të fundit. Normal. Ore mirë, mirë që na dolet e Pevzo. Ky Pevzo nuk ka frikë shiri me ty. Shiko. Se zyrës në nivel i lartë, la, rri vetëm brenda për brenda studios. Perimetrit aty. Të klanit aty? Të klanit. Sa kalojmë traumë, bën si kur s'na njef. Po, Pevzo. Sa e shkoj në palas, unë i flasa, më mëri larë, kërë kam palu në të. Më larë, gëmë i këmë. Duk e pirë kame, ku që shkysë se një omor letë që meres me atë, po. Po ti vetë nuk e frikë. Frikë. Por e nëse plasë arma këtu, qa bëndi? Zakonisht, njerëzit, Por e që mund të plasë i arma një moment, sepse jem me këta tipat, me këta prototipat. Qa do bëjeti? Qa do bëjeti? Po lese unë e kam për katë shtëna, së pari shtrejnë to. Unë bëjë qiqin brekin. Ullin vëllimin, shtrejnë barkas, dhe veprimi dytë është shikojnë shtegu më të afer për t'ja futur vrapin. Unë bëjë të njitë një gjënë momentin e parë, shtrejnë në to, dhe në momentin e dytë eci në drejtim të viktimës la, se duat jemi pari atje të ashof ku e mori, si e mori, a e ka marë, se ka marë. Si e bëri, po. Që kjo është profesionale, s'kam të bërë. Shumë mirë. Oke, të kalim, mos të kalim të të shtënat. Ore, ti ndihesh në që ki rezikuar? I rezikuar. Familia jote. Ka që vite sa kam unë në këtë punë, pa tjetër që kanë kaluar plot eksperienca, por tani kërë kujtoj, vjen dhe për të qeshur, kërë mendoj, po njëkosisht më vjen pra për të qeshur se s'ja i dotë. Më është dashur të negocioj me njerës që kishtë edhe në urdhër më fosë një plumë. Atëra si t'ja bëja. Si një plumë tekë? Në atë vizit. Kur që e di qëfarë qitë si shdo ke një shumëla. Me tek plumë. Një plumë. Kur të më shkërë zjerë të intervjistë të oti. Aji që kishtë edhe në urdhër. Këto është një plumë. Tekë bërë. Se aji qitësi ishte nga ta që nuk shtini të martën. Po të mërkurën të afuste një plumë vla për dhurat ati. Pa ati që i kështë dhe në porosin. Okej. Edhe si, okej. Po si, është normal e këtë gjëja? Këtë gjëja, së është normal, e? Po, të gjëja, a ka ndikua në gjinë e të psikologjike dhe të familjes të në? Po, normal, e një tek qëmë, e? Po, do ku dzinë, do ku dzinë, apës të qëmë? Do ku dzinë. Asi për qëjarë, publikisht shu, ti qofsh. Më të keqen motra. A të ka ndikuar në gjendje të ndër psikologjike dhe të familjes të ndër? A ka ndikuar në gjendjen time? Po. Po,
Ke parasysh, unë zakonisht rrinë në lokale që njof kush është pronari, kush është klientela, mundësish rakia nga i vjen, pjene ma vete banaku. Unë për Tiranë të gjenim lokal që të pinim kafe me Artanin. Zakonisht... Por e mos e a fut koti se unë të kam pa në këmë në blokë të. Zakonisht shpatullat okay. i vëm mas murit, dhe të kemi një kolon për para, se të kesh mundësi të shmangesh goditjes partë, e dyta... Por e po të erdi ajo, si shmangesh do të fare, dhe, po të erdi ajo... Se më ke parë në blokot e fundit. A, të kam parë, po. Sepse gjitha ta... Ku ka naza jo, pas kolonën edhe... Te kolonën, që po të erdi ajo të këputi. Po. Të fortët në thojnëza që rrinin në blok, janë zhdukër vla dhe janë ose në Ekuador, ose në Kolumbi, ose në Dubai. Mi fortin blok kam ngelur unë, dhe si jam as në kërkim. Sa kupton, s'kam frika si ri, s'kam as blim, si jam as i armatosur, jam me duar në xhepa. Praktikisht jam më i fortë sot në blok. Okej, okay, praktikisht okej. Okay, ça mendimi ke? Hajde futemi pak më thellë tani se po pëlqen. Ça mendimi? Ai bën një lek biznes tani se deri tani. Po bëre po mirë, ti ke bën lek fare nga. Po fon pra, fon. Ke bën lek apo? Po hajde të bëjmë vëlla. Okej. Ti s'ke për fare deri tani. Po nuk dija ku ti pastrojnë. Po ti mua prite po, që të bësh lek. Po veti nuk bëndot. Ku ti pastrojnë? Ku ti si pastrojnë? Da dalim në temp. Si pastrojnë? Si si pastrojnë lekët? Ku ti investojnë pra? Ku ti pastrojnë? Si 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 ku i pastrojnë lekët ata? Vëlla, ftoni tek emisioni tjetër Fevziu. Dhe thoni që ai ka koston shumë të lartë për të ardhur këtu. Edhe faturojnë që i kemi dhënë 5000 euro Fevziu të vinë në emision. Ka që thjesht po më depim e s'do të ftuar. Ore, po sa koncerte ke parë ti në sheshi të Skënderbeu? Ke fund muaj? E kemi, e kemi. Po, sa koncerte ke parë ti në mes të sheshi të Skënderbeu? Edhe thot ai, rreshti i parë është 5000 euro bileta në sheshi të Skënderbeu ose është 3000 euro bileta rreshti i dytë. Ore, ku janë bukne? Pse si dëgjojmë ne këto për video valla? Çfarë bën? Kshu, kshu pastrohet leku pra. Bëni një koncert, tash më mirë. Po. Pastroj më shumë. Gjeni pra mund. Po jo, valla, ne jemi me djesën e ballit, tallesti. Si duan ne këto? Po me djesën e ballit është ajo. Hë? Djesën e ballit ajo? Po le të shijojnë ti orën tonë gërtim morti me djesën e ballit, pse çka kanë ta tjerë? Hap një kompani catering unë valla. Po. Byrekët i bënte plaka. Miellin ta sillim kristal, çfarë do? Lumi i Vlorës vazhdon të bëj hithra super cilësi e mirë. Okej, okay, normal. Si gorilla e Spanjës, 25% e ka çuar atë. Shikore këtë ditë me emërtime, çka bëhet? Ok, po mirë. Ti mendon, a mendon Artan që pas gjithë kësaj gjullurdie, le themi që po ndodh këtu, le themi këtu janë rregulla që gjithë i dinë, se nuk janë as qeveria nuk i po i dëgjon për herë të parë. As teleshikusi, as teleshikusi nuk të gjithë e din, po të gjithë e shtim, për mendimin tim. Si mendon se do të jetë situata kriminalistike në Shqipëri? Si mendona, do të ketë nga këto zhurmat... Ajo e qeshë rrasë më pëlqen fare, më pëlqen fare, nuk e di, u pendova që e pjeta. Shiko. E disi është Artani, e disi është... Kur shkon, shikon Filxhan, që do të dish për jetën tënde, këte e pjot për krimi, në ure si që do ndodhi. Që do ndodhi vërtet, sepse... Mua më ka kapur gjimnazi... Ku të kapi më? Të kapi nga këma? Ishte rënd... Ishte parën sistemi, dhe në vitin e parë, vitet e dytë, në atë kohë ne mësonim mbërthim, zbërthim Kalashnikovi. Ne kam mësuar në kohë dhe e kishim me sekonda për sa sekonda duhet ta zbërthenim. Po e ti di që bëja ajo gara. Po. Iku kjo. Me kalimin e kohës se ti pyete çfarë do bëjmë sot. Po. Do thon çfarë mendoj unë sot? Çfarë do ndodhi? Unë në fakt nuk mendoj më. Unë thjesht veproj. Kur dëgjoj krisma, gjë e parë shtriu barkës. Do të thonë do ket krisma? Gjë e parë, sigurisht. Urojmë që krisma të jenë sa më larë. Sepse si çfarë ndodh? Në Vlorë janë ca që përdorin silenciator valla, ata tias nuk i dëgjojnë. Shumë po e fut Vlorën ti. Shumë po e fut Vlorën, po pse këtej na qytetet e tjera çan ato qytetet e tjera të Shqipërisë nuk ka? Po nisemi me Vlorën se është vend turistik valla. Po. Dhe turistët nga qytetet e tjera vinë aty, jo se i bëjmë lonjat. Pastaj vim në Fier apo jo? Pastaj ngjitemi në Shkodër nëpër të duash. Po ndi nga Shkodra çfarë bëhet tani? Ça bëhet aty në Shkodër? Pse shytet një? Ça bëhet aty? Pra ça bëhet? Në krahasim me Vlorën. Se po t'i vendosin shumë njëri mbi tjetrin dhe. Po. Nëse Vlora ka lumin e Vlorës, ata kanë dukagjini. Po. Nëse në Vlorë ulesh në kafe dhe dëgjon me atë basin në po. Maksimum. Me tonelata, po. Se çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, si ja bën filani. Në Shkodër është niveli intrigës më i madh, jo se është
Megjithatë, po ti pyesësh sot në Shkodër, thonë, ne të vrasim vëlla, po nuk dim çfarë të bëjmë me kufomun. Ata në Vlorë tha janë magjistar. Ata e tres. Dhe unë kam përshtypjen që e thonë për kripën që ka Vlora. Me që... Ndërta të tretë kripa, janë tretur nga kripa, po thua? Aty se mund, se s'ka mundësi, ku të thash duke. Okay. Aty, magjistari fundit nga diri ishte, dhe nga diri u zbajnë mënd të ketë bërna, edhe magjin që bënde i duke, nuk zduke. Po mirë, okej, të po të bide i në pjëti tjetër. Qa mendimi ke për të zduke dhe fundit? Për zduke dhe fundit? Po. Do shta e te prova pak, po të pyes. I maj, nuk se janë të shpeshta, ato janë me intervale, po... Zduke që ka ndosë të fundi? Vlantë, si a nga doqe të dridhe. Si doqe të dridhe, nga doqe të akap. Se që me hynë Vlora prap në lojë, vlantë, nuk di që ati bërë. Hynë, o? Ure, mos po i bëjmë anti reklam qytetit tone? Jo. Se është qytet bregdetar që ka pushus. Jo, shiko, Vlora dhe se bëri pyte, Vlora dhe Shkodra ka një gjithë mirë. Do më Vlonjatët dhe Shkodranët. Bore, gjua që a tha njërë se këta po e zbusin. Vlonjatët nuk e kalojnë Vjosin. E kam të të mirë. Shkodranët nuk e kalojnë Bunu. Janë atje brënda për brënda. Oke. Të dyja palet kanë keqe kur dalin i hakëneta e Dursit. A, hakëneta e Dursit. I hakëneta e Dursit. Që që më mirë mbajnë atë distancën. E kanë kuptuar vëndin. Atje të habitati vetë. Po të thashtë, shto njëjët e fundit nuk e di, për drejt Vlonjatët janë brënda. Oke. Thua, thua me bindje? Oke. Ne kemi përgatit... Mbasë është prej kripës, nuk e di. Kriporja në Vlorës... Jodi detit. Si? Jodi detit. Jodi detit? O, të thëmë se po. Kriporja është në Vlorës, gjdo njarje do që i kripëse me shekjera, jo... Por janë deklaratat fort aktore, Artan. Je i sigur ti, sigurojështi, apo? I sigur. Ha? E vë në dyshim ti tani, sigur. Jo, lere, teksat kanë ftuar... Se vë në diskutim fare, oke. Shumir. Unë të pyes, a i e sigur të apo jo, sepse ne kemi një rubrik shumë në interesante këtu të më lërë të flasë, që jetë makina së vërtetës. Dhe unë do të doja, ne kemi e Zelin, duhet a një është, ka ndënjur me Escobarin, ka ndënjur në Kolumbi. Po kjo shpëtoj, nuk e hëngri plumbi. Falë, jemi qipë të qartë. Escobarin, kemi dhe Escobar në Shqiprina, ishtë nga Delvina, Escobar jo. Për shnesë më ato, sa i shkëti ishtë... Jo, jo, jo. Se mos është nga Delvina, e morë më qafë. Jo, jo, nuk është nga Delvina. Kjo është nga... Kjo është nga Italia, së farë shqiptarë. Kjo është jetim, la, nuk ka. Kjo është jetim të keqe. BKH-ja, Biroja Kontare e Timit, 2-3 muaj që ka filluar punë me kapacitet të plotë. Edhe ata, mishë të njëmë duham, mos për e qojmë... A, mos e qojmë dhjanë për topë, si është ajo, salqiche? Oke, jo, gjo, oke. Makina së vërtetës, më lërë të flasë, makina së vërtetës me Artan Hoxhën. Makina së vërtetës. Oke, oke. Jemi tek makina së vërtetës me Artan Hoxhën. Dhe me Zelin, zëmra ime ti, o zëmra ime ti. Hajtë që do t'u them Artanin në qëjnë në Kolumbi, o e Zel, o zëmra ime ti. Dhe marrësh me vete? Erës tjetë ma se ngecë ande e lëmë pengë. Kur thej që është nga tatë Escobarit, e mora me shaka, po që ka fikë si Gusavë, kushëriri Escobarit. Kushua, që asua, kushua për shë nga anaj nënës? Po, me mustej, vetë ka pili e mungon. E kam seriosisht, të keqen, ore, të keqen, të keqen, të gjitha do ndrejqen, ty të marit të keqen. Apo tri mira ju në kokë? Vla, po, kur e kini marë masën, kini menduar për një nga Skrapari? Se qa keni ju nga Skrapari, vla, qa keni ju? Kemi ja standartit kokën, vla, duhet të më logarisë është... Ja, e ke pasaj kishe presidentit. Sa, ma? Me e kemi patent në vetat. E keni kokën e madhe? Si pune dolarit Amerikanë, keshë qenë vlaj. Ka, dolari me kokë të madhe dhe dolari me kokë të vogë. Ne jemi dolari me kokë të madhe, vla. Dolar me kokë të madhe. Po mirë, shumë mirë. Okej, me sa po e kupton, këtu jemi prokurori. Edhe e Zelit nuk i shqipton asgjë. E Zelit nuk di shqip, vetëm merë të gjitha impulset që makineria është shpikur vetë nga e Zelit, jo, ta dish. Okej, sa e rjetë ti në prokurori? Vaj nuk e mbaj mënë. Por me parafërsi mund të them dikut e 30-er. 30-er? Po. Si 30-er, mëne? Po, sepse dhe një 3-her më kanë shoqëruar. Një 16 i kam pasur procedime, pra që kam qënë personën në jetim. Po si e ke mbyllur? E ke mbyllur me lek, si e ke mbyllur? Jo,
disa procese ka shkuar dhe në gjykatë. O? Jo, mirë do ishte ta mbyllnim me lek, po s'kisha lek. S'kisha lek? Prandaj shkonte në gjykatë. Nuk e kërkoj mortja, nuk e lek? Nuk e? S'ishin krijuar akoma këto... Këto lidhjet e forta, ha? Lidhjet, aleancat fluide që janë bërë kota fundit. Okej! Sa herë ke takuar njerëz në kërkim për shkak të punës? Sa herë kam takuar njerëz kërkim? Për shkak të punës. Për shkak të punës, klas. Jo për qef, se për drekadar ka... E dim. Vetëm sot kam takuar një dy. He? Vetëm sot kam takuar një dy. Mirë, mirë. Ka takuar dy. Googlo njerë, googlo, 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 googlo. Êshtë e vërtet, pa shifë? Do emri nuk taj apë, se... Jo, jo, jo. Jo me emra, se me emra i meren duar pasak. Okej, ka takuar dy. Shumë në regull. Okej. Se po e arrestuam dojtë gjithë ju të tjerë, va më mpirë lërë i këtë mos i kapë. Êshtë normali kjo që po ndodha, po duket vetë mua e që diqme. Okej, Falcone ka thënë që disa kriminel janë karizmatik. Për ty, në Shqipëri, kush janë karizmatik? Shiko, ne kriminellet, ose pëndisem nga pjesa ime, nuk i studiojmë sa karizmatik janë. Unë përpiqem të studioj për të treguar brezit të ri, se si nuk duhet bëhet. Pastaj karizma, mes tyre, është për shkak të rrethanave, për shkak të fëmijërisë tyre, a ka patur karizmatik? Po, ka patur. Kush ka qenë? A ka? Kush? Sigurisht i ka. A do ketë? Më shumë mirë më më atoj, kush? Ti doj një me karizmë shumë të madhe, Fatmir Hakri. Êshtë njëri që kur kalon të qafën e malit, ndronë të zyrën dhe kriministrin dhe kretari opozitës. Okej, kush janë grupet kriminale më mikë pritëse? Pse që është? Ka mbajtë mirë, e? Shani, të them ata të kolonjës, do më mërzitën dhe ata të përmetit. Po them në traditën e grupeve shqiptare është mikëpritja. Janë gjithë mikëpritë, thonë, oke? Ndjekin traditat e të parëve, nuk e... Po, ha? Të pak nuk e arrojnë këtë... E kanë akoma këtë vesë. Oke. E sakë, e vërtet. Për shkak të punës, për shkak të rrethanave që mund të këtë krijuar puna, a e detyruar në njerë të pisë lënd narkotike? S'kam pirë kur as duhan. Ha? As duhan nuk kam pirë kur. As duhan? Jam absolut me... Prit? Maksimumi që mund të kemë bërë për shkak të punës, mund të kemë pirë një kile... Dale, dale, se thot Jopi, dale, prit. Maksimumi mund të kemë pirë një kile raki, po... Një kile raki? Po tani, po të rije në Lazarat, në kone Lazaratit, shumë raki në narkotik kështë kështë. Oke, u kuptoj, shumë mirë. Oke, të të bëj një pyetje që kjo besoj duat ma japëshin përgjigjet, ma japëshin përgjigjet sakë. Artan Hoxha, a je romantik? Jam romantik. O? Jam romantik. Je romantik? Jam romantik. Nuk po talep. Po të. O? Meres me krimi që i ditën dhe je romantik? Oke, jesë romantik. O? Sepse të qenit romantik, të bën që ta shofërsh diçka të zezë, të shikosh dritën në fund tunelit dhe ta marrësh nga ana pozitive. Po? Po ti vetë, a je i lidhur? Na i thuaj këtu. A je i lidhur? Me këtë lidhën. Se problemi është, po u lidhe me ata. Ata të marri me vete. Të marri me vete, po u lidhe. Ske, nuk e faj. Bën mirë të respektosh distancën, të rrish në brek lumit dhe të shikosh lumin ku rrjef. Oke, oke, shumë mirë. Më pëlqen teknika jote, ke vite mbi supe dhe bravo të qoftë. Artan, a ju je plek, a i paguan burimet nga merë informacionin? Nuk e kam bërë kur. Jo? Jo. Edhe, e para se nuk kam patur mundësi të bëjë, edhe po doja të bëjë, dhe dyta nuk e kam patur në, se thëna etikën ti me të punës. Unë mendoj që informacionit në ta marrës në rrugë tjera. Pagesa, nuk do të thotë që do mos dëshmërisht që ti të marrës informacion të vërtet. Se të gënjen dhe me lekë, e? Me lekë të gënjen dhe më shumë, se do në të marrin lekët. Si punë e votës, e? Mos i mëso keqë. Oke, oke, shumë mirë, e zelë, shikoja, ka të drejtë. Oke. Artan, a të kanë ofruar në një lekë dhe a ke marrë në një lekë nga bandat për të kyqur gojën? Bu, bu, sa më kanë ofruar. Qa më petë Qipri e plak? Bu, bu. Po?
Po ti kisha marë, ose do kisha e televizion privat, ose do kisha e një nga këto rezidencat rrotull Tiranës, do isha pranoj rezidencës. Po pse, Olla, pse s'me në i legullë? Po, sa dorojmë, ja në aracën, sa dorojmë, ta them si fare, sa dorojmë? Pse, Olla? E diku shetë probleme? Ha. Se do të dishtë dhe ta marrë, shokla, unë jam si pune, sa i meri mangës, unë di vetëm të lidhë, la, nuk di të zgjithë, dhe pune kësaj. Unë di vetëm të i gjevë, la, nuk di të bëj pazarme. Jo, nuk di? Oke. Shive pak. Oke, bravo, oke, e vërtet. Oke, Artan. Kush është kriminelli më i rezikshëm në Shqipëri? Do të jetë të kisha thëmë me që ishim të e pjesa e parave. Po të mbles, sa para kam hedhur në për vakit apo varrime e personajëve që më është dashur t'i për cil, besoj që do të kisha një apartament mirë. A i shumë lek e hedhur në për varrime? A i shumë lek më është dashur të hedhë, a i shu kafe të zezë, kam pirë. Pra da i më pi vetëm kafe të zezë, vla, nuk pi ekspos. Po, se vërtet, pi vetëm kafe të turke, Artani pi vetëm kafe të turke. Vla, na pa takse, nuk bashkë dëndo të emisioni shu. Me këto lajme i shpona jetë. Okej. Do më thuash, kush është kriminelli më i rrezikshëm në Shqipëri? Kriminelli më i rrezikshëm në Shqipëri është ai që nuk i përmendet emri. Është ai apo jo? Sigur e zënë? Po, okej, ai është, e vërtet. Prandaj është i rrezikshëm. Okej, po politikani më i rrezikshëm në Shqipëri, cili është? Politikani më i rrezikshëm në Shqipëri. Ma thuaj sakt. Është gjithmonë ai që ka frenat e pushtetit. Kush është? Aktualisht, Edi Rama. Aktualisht është Edi Rama. Por në ndohu mirë, mos do të api dhe njërë si pyetë. E ke fix. Por në vimësi ka qënë Sali Berisha, Ilir Meta, ato së nalë më pak se të roj shpej, Edi Rama ka gjatë. Është dora vetë. Politikani më i rrezikshëm. Okej, një pyetje brënda rethi tuaj. A mendon se Fevzo do të bej një, nuk e di, një kartel ose një krye kriminell nëse nuk do të merej me emisionin? Fevzo më tepër një janë me organizatat mafiozet Shtetë Bashkuarët Amerikës, pra më tepër duket si familjet italianet të New Yorkut ose të Chicagos. Okej. Ma dje më tepër do të gjejë personaj që një janë shumë, Meir Laski. Është një nga themelusit e asaj quhet mafia intelektuale. Kështu që do t'i shkonte, do i vinte për shtatë. Njeri që të vishej, që rrinte me artistët, që shijonte jetën e luksit. A ke takuar ndonjëherë vrasës me pagesë? Hë? Po? Jo më larg se di. Si jo më larg se di e takon me mua aty, olla. Dali, një sekundë. Si isha veshët dhe? Hë? Qa veshët? E disi ishte veshët, sigur kishtë darë për gjuhetime. Ka pelle, erdi me autobus, thashë, kusht po vjenë si Arsene Lupin? Isha veshët me kamoflash. Po, ishe kamofluar. Po, dhe ka pelle në zonë dhe Kolombia. Po, e pashë. Ishte shenja e hyrjes në vëndin ku do të bëjt takim. Sepse po interesojmë për një, për disa njare që kanë dollu këtë e fundit, janë njare pa autor që në kanë zbuluar, dhe thjesht më duaj personajë. Nëse është i përfshirë dhe deri ku ishte i përfshirë. Ishte i përfshirë, apo? Do të ashojmë është dimri gjatë të vitë. Kemi dimër të gjatë për para! Ky ishte Artan Hoxha! Ky ishte Artan Hoxha në Më Lërë të Flasë! Një intervjist, ju e lojtë tonë! Po që... Bashkë me Ezelin, Ezel, falderit, më dhe punë! Ezel, të keqë do të marri Artan i Kolumbi, okej? Do të marri... Kolumbia, Kolumbiano! Aj, mama, okej, do të lëmë penga ndë. Do të lëmë penga ndë, okej. Edhe ai ishë besushëm. Po si besushëm, nuk fletaj, nuk flet fare, aja sikon as flet. Jo, para ato një. Jo, Ezel, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Jo, skema për treqë, vë mundin, po. Ishi me Artan Hoxhën. Okej, Artan, falenderi shumë. Falenderi shumë. Suksese. Të them e si ova si intervjis, dita them. Të them që shava, dita them, them që shesha, nuk dita them prapë. Ti do thuash në një gjë? Me je porosin e radhës. Qëfar do nga frutat egzotike? Mango? Banane? Banane të janë grënë gjithë? Apo do, se ke parë që kemi sielë herë në fundit? Qa sole? Po sielim nga to perimet me cilat bëhen salata shëqyrusë në Tiranë. Dhe po e ke vërë e,
nuk të silin më një fija asparagu, po ta mbushin plot me asparagu. E ke vore? Restorantët të Tiranës. I hanë vetëm kokën asparagu dhe edhim plot. Se mu që asparagu. Ishi me ata lëzën. Ok, Artan. Shumë Artan. Supa nderi, vlasë. Supa nderi. Të prif të mara. Artan. Edhe. Mos ta merë më në telefon, të kam la. Me ndoja të punë me pastrimi të qarave. Ore, mos më merë më në telefon. Ore, me ndoja të gjumë. Do t'i pastroj barat me ferëzën, me ferëzën. Hajde. Okay. E kupton, Romeo? Okay, po. E kupton, rëndësinë e asparagut ne e ham dhe s'dim se ç'a bëhet. Lasja të preft, ç'a të zuri ti? Për asparagut dhe ti, lasja të preft. Nuk e shikoni, ne po dridhemi, kemi gjithësore. Sot vendi të bukur jetojmë, nuk e morët vesh çfarë vendi të bukur jetojmë. Tu të han, mor, të han, nuk e kuptoni, të han, mor. Por të han, mor. E vu treqës, nuk është se folëm shumë që atë intervistës ne. Tu të han, vla. E vu treqës. Jemi me fat, del nga shpia, jemi me fat që vinë deri në pozë, e s'dihet të... Hop të meni plumë, kështë, pam, një pa, o e vram kesha të. Romeo, jo sepse, tu, ko të flasim ne, zdo e gjithë shkon vaj në këtë vënd. Po, jemi shumë krim nuk ka, korupcion s'ka, s'ka, fare, jo. Jam butal, ishe të obur. Nja kjo, kjo nuk kripa fori, jam butal, ishe të mirë. Jemi shumë mirë. Ska. Jemi shumë mirë. Nuk është gjungël, tu nuk është gjungël. Jo, unë bile, unë zotojam, se fmit e mi, fmit e mi, unë do bëj fmi, me atë, të vëqera? Me këtë do bëj fmi, dhe fmit e mi do rinë këtu, dhe niprit, unë do ngullë këmë që dhe niprit rinë këtu, që ta bëj këtë vënd, se ne do ta bëj mortja ty, mortja mua, e mortja neve. Okej, pas pak do ndrojmë atmosferë, do ndrojmë, do ndrojmë. Po, mirë të marri që gëtë e pima kuj. Kalojmë një jatë që shumë skullë publicitare. Jemi shumë mirë shqiptarë, jemi mirë. Po, jemi mirë. Jemi mirë. Jemi mirë. Falenderoni vete që jeni gjallë, që jeni me këme me dorë, se këshu si po vete puna. Mi afton të kemi kripa në nga vlora, të thasë e shdu kemi vetë ne. Mirë, hajde, thasim pas pak. Milor TV. Milor TV. Milor TV. Milor TV. U kthyem! U kthyem! Qa më ka bërë aja Artan Hoxha, po e shikoj botë me një sy tjetër. Po se se dje ti e une këta. Jo, jo, e dje apo është ndryshe kure të gjone ta thonë fëtyrë, ola. Ta thonë fëtyre dhe nuk e pret asë montajt atë që ta thonë. Po se qa të bësh? Ti lajmërojmë gjithë njerëzit. Ruaj uni, okej. Vazhdojmë donat me... Ruaj uni apo ruaj uni? Ruaj uni. A, ruaj uni? Qa dhe thotë kjo levizja, ruaj uni? Ruaj uni? Okej. Si i thonë? Ruaj uni? Po vla, si tha Artan Hoxha, krisme parë në tokë. Krisme dytë afrou dhe shiko... Kujdes shtyllën. Po, kujdes shtyllën. Baj shtyllat. Mbani mund shtyllat, rini avër shtyllave. Okej. Kush janë të tëftorit e razë, Dona? Okej, do t'i fusim brënda? Po t'i fusim brënda se... Okej. Jeni gati? Okej. Mi presim në studio, Tracy Setini dhe Kevin Halimi! A basa në suze tjeli. A basa, a basa. Përshëndetje. Përshëndetje. Avasni, avasni. Përshëndetje, si e një. Një falimderit. Përshëndetje. Se si më duke që po tako ju... Se si më duke që po tako ju pasë Artan Hoxhës. Ha. E, Samir, për... Për ishin një ato... Po, bra, të të regojnë bashkë bukurin të ndë. Bukurin, e kujtë mëj? E kujtë që bukuria? Bukurin të ndë, më falë. Ishte lapsus. E pra, po e pra. Po, pra, bajem shu, e vazhdojmë shu. Një dervista. Bëjmë me i foto pastaj. Po, bëjmë me i foto pastaj. I, ti e dhe shumë e rozë! Se që ka rozë? E, dhe shumë e rozë! A janë rozë ato? Pa. Nuk po të rozë. Jo, më falë. Si janë? Janë rozë me pigment blu. Po? Pa. A shu si që dote. Okej, falendej që keni ardhë. Bëjmë me që së përftes të ardhë. Okej, falendej që keni ardhë. Falendej që përftes të ardhë. Kësa bukur? Romeo, ty të shkon shumë rozë, a? Mua? Po, ato së të kam bathje, Donald, a shtu i mbaj rozë, mbaj. Aaaa, e këpëton? Romeo, është. Të stunave, i kam e njyra gjatë gjithë javë, ka mështë të intereson fare të dish. Okej, mi s'kallë dhe. Jo, më zemra s'ka që nëjtë u Okej. Don't give me attitude. Okej, what? Don't give me attitude. Më mba... Ska të këtë imbaj. Aaaaaa! Okej,
Jo, Lali, se me ty nuk mere e mund me... Se po na funda një shantë kokës e po na edhe, po na përvit të ndinga në nërë. Bra, ma se kam dhe name në në zemër. Po ti që di që jenë nga Elbasani, do ishe nga Vlora. Do ishe knaqët, betoj. Shpje di vetë. E, nënën e kam nga fjeri. Qa, thasë se përshave mua nënën jo, e kam nga fjeri, jo. Ha? Jo? Nënën e kam nga fjeri, gjyshen. Oke, ajde, duar të gjitje për fjeri, se përshemi këshu. Oke, su falenderi s'kemi ardhur. A ti akomodoj të ftuar i tanë? Akomodoj të ftuar, hipni të Donaldit i uri. Hipni të këmua, këti, edhe kjo është suita jonë. Opra Fol! Jemi në Opra Fol, por... Si jemi vetëm, nuk jemi vetëm, sepse jemi me... Takis! Takis vetëm nga Baronesa. E, jam bërë shumë të famës me këto patatina Takis. E, ke dim Takis, e dim se shëqyrën a kemi vizë amerikane dhe uftojmë në Amerikë. Qa diti për Takis? Për Takisin. Takis, i siel Baronesa, Tresi. Qa është Baronesa? Është supermarket. Ah, okay. Nga më të fanë smitë në Shqipëri. Është në Shqipëri. Dhe nuk ka po, dhe nuk ka vetë produkte. Nuk ka vetë... Usa... Sa pikante që... Nuk ka po, jësë. Të betëm. Dhe nuk ka vetëm... Nuk ka vetëm produkte europiane, por ka së fundmi dhe produkte amerikane. Jo vetëm Takis, po disa produkte amerikane që ju do ju lënë pa fjalë dhe... Më besoni, janë shumë pikante, janë shumë dhe mira, mund t'i shkojnë t'i blinit dhe baronjesa, okej? Të vërën të Takis, janë shumë pikante. Nuk e vazhdojnë në njërvisin, janë pikante. Janë pikante, dhe të tëmë. Unë s'kam vajtë në Amerikë, po këto Takis i provovë. Për ju të gjithë ju që nuk e një vizë amerikane, i gjenit e Baronesa. Oke, super. Bravo, Baronesa. Bravo, shumë i nice. Falënderit Tresi që në mështete. Shumë falënderit. Ej, po sa të bukur që jeni, mo. Ju shikojmë ku do bashkë. Do me thënë, spesherë thonë, është i dashur i Tresit. Jo, jo. Ha? Jo, shpirtë. Se besoj ta thonjë, se besoj që e din që është my best friend. Mi, mirë, po, pra ta shumë pëtë ditë thonjë. Jo, realisht që është me të dashur, në është me Kelvin. Klevin. Klevin, po bëllë se i erë, dy erë, tre erë, tretë në s'falin ma. Po, dhe më Klevin të më... Por që si e po ata më psike? Okej, okej. Mos ma e gërsoni djallin, sepse nëzjerë ato është, nuk do të nëzjerë. Sfarë nëzjerë? E kam porositi, kam të në zemë, është të sovë. Jo, na e për një takis këshut, na e gjotë të pim, mirë. Okej, a pim apo të hajmë? Jo, të hajmë pak, se pak pikant janë vetë, pak të... Jo, s'ka gjotë. E disha me gjotë me pime të në drejton. Ja, po, ke këtu. Red Rain. E di qa më mirë të pim këtu. Oke, me Red Rain. Oke, oke, shumë si shpi, bravo, mbet qefi. Tani, jo, Romeo, do të dilte këtu, që... Po, në qofë se futesh të pak të në tek Instagrami Tresit, e shetë që Tresit bën shumë mutime. Êshtë në Amerikë, si që tha dhe ju që... Si u rigoja pa ju thënë që kemi vizën direkt. Po kemi qefë në tani, në letë që këtu, bëjmë delirë. Oke, dhe... Mordja që sta, këtu njerë ti thua kanë vizë amerikane e shkoja ndej. Okej. Lehi se shikoj shqiptarët, s'kemi, s'kemi. Ama ngele në për plazha. S'kemi, s'kemi, dasë ma dhemi. Vesh në për bot i shikoj. Po, po, normal, normal. Dhe do dojë të thoja që pas fotove seksi të Tresit, është Klevi aty. Po, është aji që i bënë. Që i bënë fotove, jo mbas Tresit. Jo, do me thënë, këshu, mbas fotove. Okej, Tresit, kush është... Okej, pjoti, pjoti ekskluzive për më lërë të flash. Tresit, kush është mbas teje? Klevi. Okej, është a ishë me bënë foto, dhe është gjithmonë me mua. Okej, shumë mirë, falënderit. Do me thënë, është me foto, është si shok. Nuk të pëlqen? Ti? Ti e shumë i bugur. Rafsh, nuk pëtala. është fotograf, është shok, është vla, është gjitha dhe jam shumë e faqë që kam Klevin. I pas ke qenë gjitha bashkë? E ke fis? E ke shok? Do flasë i bapër... Gjo, e një sekret, me që jemi të më lërë të flasë dhe duhet flasën dhe të nëzirim krejta Po? Okej, e more? Pa, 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 pa. Ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë. Do t'japës dhe një pronë andej? Ishte shumë e vështirë, po. Do t'japës dhe pronë andej, do një pronë? Po tani, avash, avash, ka futë komë t'i herë, tani me pa me me t'bome. Okej, gjindje civile kënë Elbasan tani. Pa, pa, pa. Shumë, shumë mirë, okej. Unë fa nga kruja, kruja në këte moment. Pa, kruja tani, left the chat. Okej, shumë, shumë mirë. Bravo, Tresi. Jo më kotë ju kemi fëtuar bashkë në emision, sepse ju shprenzoni shumë ka me njëri tjetëri, në apo ja. Në flisni pak kur të mardhënje tuaj, si e një orë bashkë?
Me të thënë drejtën, kemi... E kam pas par Klevin, okay. Me shëqërit përbashkët, e kam pas par shpesh dhe punën e ti. Okay. Dhe Klevin, do me thënë, ka qënë 17 vjeç në fillimet e ti, kur unë jam njohër fillimisht me to. Po tamam që kemi pas kontakt me njëri tjetrin, kemi shoduar në Kavofsha, kjo ka qenë në një photoshooting dhe ka qenë me 2-3 modele duke... Në një parukeri. Po, në një parukeri. Një parukeri? Parukeri, ishte ashtu, se ti fotografi. Duke bërë fillim ka çurrela, unë duke bërë të dhe... Ja, Gënjeshtar. Okay. Flokët ka çurrela i kam bërë para një viti, kur e kam njohur shtesën, kam qenë me një flok normal, drejta, ashtu si ti. Shumë mirë. A ke si unë? Po. Jo, të lutem. Dhe kur e pash për herë të parë, mos më thuaj të vërtetën. Të betohem. Okej, kur e pe për herë të parë. Kur e pash herë të parë, më la një një energji shumë të mirë si njerëz, sepse ishte shumë i vogël, shumë djalë, domethënë, i padjallëzuar, shumë i mirë, shumë pozitiv. Vazhdon të jetë. Mos vetë super fotograf është vërtet një djalë i padjallëzuar që është shumë i përkushtuar ndaj punës së tij dhe unë e them me plot gojë që është një super talent dhe një super artist, jo thjesht fotograf. Treci mos haro. Kelvi, sa, që, Kelvi. Ja, po të shash këmë abet, apo se të dalja parë. Mosaro, oke, më shumë lërgo. Mosaro, ta një ti vazhdo. Klevi tha që ka qënë si puna ime. Flokët, ma flokët. E? Flokët, jo, që se ti si puna e ote me flokët. Që të lakë shok, oke. Flokët. Oke. Do doja të ndarë sa pak tek marrëdhënia juaj tani. Ju jetoni bashkë, apo jo? Okay, pa. Është e lodhshme Tracy? Është pak e lodhshme sepse. Jo, do të përgjigjesh. Tracy the. Po pyesja Kevin për. Është e lodhshme apo jo? Jam gjithë sytë që të vesh. Fal për më fal. Okay. Vazhdo. Edhe një herë lutem pyetja. Është e lodhshme Tracy? Po çfarë? Në jetes apo në photoshooting? Jo, në jetes. Hë? Se në të dyja është. Hey. Ka ato. Hey, kujdes me fjalën. E ke soqja. Mos haro që e ke soqe në të dyja. Ej, edhe njërë pyetjen? Ashtë e losh me Tracy, unë do doja të dija dhe në një test dhe në photoshooting. Êshtë pak të më drejtën, pse do thoni ju? Kjo është që përgjishë. Sepse, e vazhdim ka ana punës njerë, sepse kjo gjëja është diçka që mu më intereson më shumë, se jetesa se jetesa është këshu zirë plerat, Klevi. Kupton, unë harrojtin zirë plerat. Kupton, dhe kjo është... I ka problemet shumë kesh më qeset e zezë. Shusha, pa, i kam shumë problem. Por, duke menduar që dhe Balenciaga ka nëzirë këshu qeset zeza plera, i nëzirë me qeve dhe këshu duke ecur, si u jam në një pasare. Oke, ti e nga ta shok që kur Tracy, do më thënë, shoqja jo të ngusht, të thot, nëziri plerat për jashta, mund i nëzirës dhe plerat e jetës saj, në sensi që ma nëzirë të plerë jashtë. Ja. Ha? Ja. Ha? Ja. Je nga ta shok? Ja. You are a kind of friend? Jo, si nëzirë vetë. Ha? Nëzirë vetë. Oke, po në photoshooting? Në photoshooting është pak e bezishme ajo pjesa në mëngjesit, që do mos kur kemi ndo një set fotografik në mëngjes, do me thonë duhet ta zgjosh, ti flasë është 100 euro, është piti zgjohë, o zima zgjohë, po zgjohë të lutem, po zgjohë nuk zgjohë, dhe me thënë, por si përfundim do zgjohë, si nuk kanë ka shkonë. Se unë kam gjdo njëri, a? Trego sekretën. Alo, mëngjesit e këshpia, zgjohë të rejtë si kajtë. Ja, që mëngjesit e shpia, pa tjetë që po, zotë marë, sa mirë që të mbanë. Oke, jo, prit. Prit, se ndoshtë ajo do të zhjo si princes, prit. Ku ishte masajji, se më bëndhe masajji? Ja, doli i gjë! Tani doli i gjë! Ja. Nëse ne do temi... Zemër. Ha? Unë kam shumë... Masajjën e kemi gjatë, me thënë... Kur e ketë? Dark, një këshu... Në qëfar pjesë, apo në gjitha pjesë? Një këshu! Një këshu të me dhënë... Që është ki masaj shumë? Që ki masaj shumë? Me levizje duash paralele. Se e di, unë jam nga fshati, nuk ka përë shumë gjëra ashtë njënë, nuk e di. Prit! Hynë të teknikat tajlandese. A, po. Po, së të lërgjë, po. Kur bëhet masajë, është dhe një fjalë që thuhet. Shpiti nesër kemi set, lutëm zjo herët. Nuk e bëj masajën, dhe me thonë, në qofë se nuk ka këte sen. Që se s'ka përfitimin e fjallë, se normalisht më gjesë interese. Oke, unë të besoj, por deri diku. Okej, deri diku. A mund nga i demonstrosht tani live? Ja. Jo? Ja, se s'kemi set nejtar. Ja, unë jam gjumë tani. Okej, është një gjumë. Të lutem. Po flej. Të lutem, po flej. Një masaj të thjeshtë. A, në spatula. Në spatula, okej. Ja. Tek spatula dështë? Është për kënej se kemi, në më thëmë, set, se mos haro dhe nuk zjoash.
Si po kanë më gjesë. Është presion kjo, është presion. Presion e madh. Ik mos. Po ik mos, ik mos të prek. Okej, po Romeo ti s'ke nevojë për masazh. Po ti provoje një zemër. Ja. Pa e lem. Kur kemi set. Kur kemi set. Akoma nuk kemi bë bashk. Nëse unë do bëj një set, dije që seti ka qenë me masazh. Dhe jo full option. Full option. Okej, kjo është intervista e parë për Klevin dhe... Për Kelvin. Okej, për Klevin, jo për saka. Unë e dua shumë. Si njeri më i keqë në botë. Është njeri më i keqë. Jo, unë të dua shumë të kam shumë. Dhe tje njeri më i mirë. Tres, ti u bërë... Sa ko u bërë pa ta në intervistë? Në mos nga bëfësha rrë 2 vjetë pak më shumë. Po pëse nuk e danë për intervista? Po, nuk e di, kam qenë e fokusuar, me të thënë drejtën, në këte periud, jam shumë e fokusuar jashtë kuadri qakave, do me thënë, jam realisht e fokusuar të që të mbaj energjin time të pa prekur nga gjërat rrethe qark meje, që mund të mdikojnë për të më ullë moralin, për të më ullë vullnetin, për të më ullë ato gjërat që... Do me thënë, ke për asështë kur ti do të bësh diçka, jasë të njëshim vetave ti. A të bëhet jo ajo gjëja? Jo, në mazë të hanë me sy mojë motër. Të hajnë mojë zemë. Po të lë Klevi të vini më njësë, së gjërë me masaj. Ti do të marrë të energjë. Klevi nuk përfshjet këto. Nuk përfshjet e këtë grupë. Klevi është grupë jemë. Unë zemë aveq ku kam sëtë. Edhe nuk është... A të më thuj mu? Unë të anë i përri për prasë. Nuk është kam qenë vetëm jashtë televizionit, kam qenë dhe jashtë largë njerëzve. Po pëse, pëse, pëse kjo, qëfar të bezdisë të njerëzit? Kanë dikuar për mirë shumë të ku. Kanë dikuar për mirë? Po. Edhe pjesa që ti nuk e danë për intervista, nuk e danë të promovojsh për gjera që ke bërë? Sepse intervista që mund kemë bërë më për para, jam, mund të them të mirë që jam shumë pishma që i kam bërë. Mendoj që jo vetëm unë, po që do lloj personazhi që mund t'ke dalë para kamerave në një moshë të vogël, mendoj se mund t'ke dalë një 2-3 gafa. Gafa? Ke për gafa? Partizani, Elbasani, këto që... Qësa jo, bravo, okej, nice, ja pra. Kjo është Tresi, që është e penduar për gafa që ka bërë. Por, kam diçka... A e thonë do t'a të prasën prapë? E them unë. Okej, e them. Tani, kam dhe diçka. Okej, unë kam një gjithë shumë të mirë. E shof gafën ti me unë. E shof, jam në shpi dhe e shof them. Qa butalashi që jam. Maron kjo, hap TikTokun dhe bëj meme me ftyrën time me vojsin tim. Se shof njerës që më bëjnë meme mu. Them, kur mos bëjnë meme vetën time, normal që do t'a bërë. Ku ka si meme vetës? Okej, po nuk ka. Do plasim pak se shfar po bëndi tani, me shfar po mërë shtrejsi? Momentalisht jam duke realizuar ëndrën tim Amerikane. Okej, kush është? Sa po kam firmosur me një agjensi në Miami, është Next Models. Dua të falenderoj shumë Fadil Berishën, sepse më kanë të muar shumë. Falenderojmë shumë. E përshëndesim njësin, Fadil Berisha. Edhe jam shumë mirë njohëse për që është pranë meje dhe më kanë të muar për këtë pjesë. Ka qenë, realisht, jam 22 vjeqë dhe gjithmonë kam dashë që të kemë arritje shumë në fushën e modelingut, pas në Shqipëri dijen mundësit edhe dijen që nuk është se ka shumë mundësi për të angazhuar në përpasarirat botërora, apo me firma ndërkomtare, më kupton? Dhe duke marrë parasysh që ka qenë ëndra ime që kam qenë e vogël, këto dy vite që sërse kam bërë dalje publike, kam pas periudat këshia të mira, ullje ngritje si gjithë njerëzit, edhe normalisht që kam pas dhe këtë pjesën që nuk doja dalë, do të ale fare këtë punë, më kupton? Ato demoralizimet. Do me thënë jetë ajo të përprojektohet drejtë Amerikës, tani? Tani sa po kam firmosur para në Korrik, dhe tani jam përqendim letrash, dhe së shpejti projekte të reja gjërat bukra, gjërat njëra. Mirë, të shëndrojnë pak të kë pjesë Amerikës. Ka ndalë të salemi në përportale që gjatë kohës që ti ke qënë në Amerikë, ti ke ngellë pa leka ndë. Se qa ishtë një periudë shurë që thonë që kanë ngellë tresi. Kanë ngellë tresi pa të dashur dhe pa lekë. Tani, tani. Tani ma tregoa. Mirë, ta pret meni aty mirë pa lekë, se gjithë mund ngellin pa lekë. Unë s'kam ngellë, po... Po pa të dashur, ngell një femër si puna ima, si thuat. A me ndonë? Se mirë pa lekë pas këna ngellë, po pa të dashur, prisë s'ka mbaru akoma. Kjo ka lindur, sepse unë si një... Po më pyetje së të përgjigja, mund të ngellin fërë. Jo, s'ka gjëzema, më gjota një kësa është interesante kjo pjesë. Dhe gjitha këto... Jo, pa të drejtë e mi të bërë. Të gjitha këto kanë lindur. Këto femrat e sot me janë me 7 gjuhë.
Po dhe mund të ngjelesh moj Tresi dhe pa të dashur. Ecë të keqë ka. Ty nuk të meriton njeri. Kjo është ideja, oke? Okay? Kisha Dresën. Ishta. Oke, okay, dhe si shkjo pjesa palek dhe pa të dashur. Kur ishta në karantinë, unë në Amerikë gjatë gjithë, do me thënë, deri në këtë moment që tani do iki sepse jam përshtatim letrash dhe kam firmos dhe jam me një vizë pune. Unë deri tani kam pas vizë turistike. Dhe normalisht çdo herë që kam ikë në Amerikë kam ikë si turist, kupton? Nuk është se kam bërë punë atje. Dakor. Dhe kur ka rënë karantina, fillim un kam pas një muaj që kam shku, edhe me atë qefin vrrën e fillimit se sa ishte hera parë që shkoja. Okay. Edhe kisha qef me pa New York, Manhattan, in Queens-in. Ky kishte motrën dhe familjen atje dhe un kam shumë ardhin e tyre me familjen Klevit. Klevti gjatë kohës së karantinës ju keni qenë të dy në Amerikë, domethënë. Okej. Tani, ti ishe tek familjarët e tu, kurse Tresi ishte tek... Në moment që ky ishte me familjarët e vet, unë kisha pak bezdishëm e lejtë në shpi, kupton, edhe mërë një apartament atje. Dhe këtu fillojnë dhe dramat e tjera, sepse ki ka apartamentin e ndaja me diko tjetër, sepse... Me kë me dashuri? Me kë ndaja? Tani, këtu ja, pra jo, nuk ka të dashur këtu. Me kë? Jo, pas e si mund të ndaj, i dashur e pagun vetë zemër dhe për mua, nuk pagujon këtu në këtë e mes. Okej, ja pra, një gos... Një vajzë realiste. Tani, femra, unë jam shumë feministe dhe mendoj që femra është gjëja më e shtrenjtë që ka bota. Oke, dakor, shumë mirë. Dhe sidomos femrat shqiptare janë femrat më të bukura në botë. Oke, duken. Pa tjetër. Dhe, si që po të thoja... Oke, për përstë... Oke, jemi të pjesë e historie. Vazhdojmë. Jo, do, ma mbani si ka të rullirime... Uuu, ma bëni si ku... Mos t'a lini vetëm, mos t'a lini vetëm. Dëkor, ishim të këpjesa e karantinës. Dhe bëra këtë një asë intervjist, nuk mu t'a ishuaj si ishte me Skype, edhe më fëtoj një vajzë, një gazetare që të dila dhe të fisja për këtë pjesë në Amerikë, është karantina në Amerikë, se si ishte. E duke më e parasur që unë isha një shqiptare që ndodhesha atje për momentin, për të dhënë mendimin tim. Dhe unë kam thënë këtë pjesën që jam në një shtëpi me dikë tjetër, më kupton, nuk është jetesa që lecën në Shqipëri. Ndaje me dikë tjetër që është e pagesë si? Qërat aty janë shumë shtrenjta, në Manhattan flasë, mund dalësh në Queens apo në Manhattan ti ndaje shtëpi me dikë tjetër. Po, dhe unë këtë pjesë kam cekur. Shqiptari normalisht do shkoj do thotë kanë ngel pa të dashur dhe pa lek. Unë do kokam fol thjesht për pjesën. Okay. Si funksionon Amerika, më kupton? Okej. Okay. Domethënë ke edhe të dashur dhe lek. Të po mundosh. Na lan mirë pa lek, që na lan edhe lan, se si kam jetu pa lek unë atë zot i madh e di. E kuptoj, din vetë shqiptarët. Okay. Por na bën dhe pa të dashur mi zemra. Ti domethënë ke edhe të dashur. Ka bisedra mu aty do çdo gjeta të dashur. Gjeti, okay. Okej. Okej, gjeti, gjeti të dashur. O tani. Gjeti, bravo tre. Mos më lidh me zor tani. Jo, jo, normal, to pamje nuk do transmetohem, ja, okay. Ja, ja. Ty për një periudhë kohe të kanë thënë dhe gangsteri Elbasani të bëra. Au. E kupton ti? Jo, më mirë na ti. Ti ti tani mund si Sanami. Mund... A, si? Më mirë syri se Sanami. Po sepse një fjalë urt popullore. Do të thënë ti nuk të pëlqen që të rasin kështu? Gangsteri Elbasani? Gangsteri sigur më vret pak veshin, po Elbasanlia më thrit nga mëngjesin darg dhe i përshëndes gjithë Elbasanlitë mi. Ju dua shumë zemrat e mia. Do të gjetë ti, zëra se kemar pas po. Se jeni pas an li pra. Okej. Po, po, po. Do të dalim në fakt tek ana profesionale. Klev, doja të flisa pak për fotografinë. Si e ke nisë ti vështirësitë që janë në tregun shqiptar, të pëlqen që profesionin tënd ta ushtrosh në Amerikë jashtë Shqipërisë apo këtu në Shqipëri? Absolutisht që ka qenë vështirë, si gjithë secili, domethënë ka të fshisit e veta në fillimet e tia, ashtu i kam pas dhunë të mia, pasi okay. Kam qenë një djalë që kam qenë domethënë në Kruj dhe kam pas shkollën e mesme dhe në Tiranë ku kisha punën, kisha ato takimet e mia, kisha ato gjëra që domethënë që duhet të krijoja gjithë rrethin tim, duhet të krijoja kontaktet e mia dhe kam qenë gjithkohës kështu në rrugë dhe ka qenë shumë e lodhshme. Si... Bëje vajtje ardhje Kruj Tiran, ditë për ditë. Po thuj se çdo ditë, sepse më donte të kapja dhe shkollën, po dhe punën këtej. Një djali, dhe kam qenë vetëm në një moshë 15 vjeçare. Një djalë i lirë me ëndra, okay. Dhe të drejtën nuk ka qenë fare lehtë, por sa u largova nga Kruja. Sa vështirë është profesioni jot si fotograf tu në Shqipëri që ti të fitosh të ardhura ose të mira materiale me këtë profesion? A ka pas ndonjë dasëm këtë verë? Me dasma s'është nuk mund të them se ja marr këtë nuk, nuk kohë, por nuk i diet kur të ardhmes. I kam nuk thënë merë me dasma, nuk i diet dasma të kanë lekun. Po dasma kanë lekun. Nuk më beson. Ka mund të kemi një dy dasma ja, në rikum. Po. Shkop një dy dasma në rikum. Ja do prisim kur martohet Donaldi. Po, do martohet Donaldi. Do prisim kur martohet Donaldi. Ata do ta shajë atë dasmën.
Jam e bardhë për momentin edhe... Unë jam videografe, Klevi fotografe. Oke, shumë faleminderit. Unë dhe profesionale. Mundo më shumë vërshu të shtrirë me nejcepe, top. Ti thjesht do nga shikosh, do nga udhëzosh. Do nga udhëzosh. Udhëzosh. Nuk jam udhëzosh? Jo, ti do një qëqëruse në usef. Jo? Ti do mbash fustanin. Po, ti do mbash fustane. Ti do mbash fustane. Ti do mbash fustane. Ti do mbash fustane. Ti do mbash fustane Donaldi. Normal, po prate, prate. Do ndyroj 4 fustane atë. Po mira me se po vlasin për Donaldi, po të martojt e të bërë. Po jo, Tracy, përse kam i pyeti për Tracy, shumë interesantë për martesën. Apo të martojsh ti zemra? Unë? Po kuj djetë? Po pra më martojsh e ti më para. Hajdi shala. Ndo së të martojmë se ujku, ujku, po qakalli, po më përdin Le themi... Po, që kemi lënë nam. Kemi lënë nam edhe duham që ju të ndishtni edhe të shifni se qëfar bëjnë këta të dy rrugve të Tiranës. Oke? Po. Guida Galaktike për lënë me folë! Foljati Gjargjit, foljati Gjargjit. Gjargjit, do vishë të më dimosh të bëjnë një foto? Tresh, tu ajati Gjargjit, ti ishe pak më i ri, unë ty mundë të kisha të dashur. Do shkojmë në dhërmi të gjithë bashkë, tu ajë? Është ajë djali me sësë aty të ajo kolona më rapa te e kle. Oke, mi e gërmi, vendose që i dorën të barku i tre i situaj vetëm pak. Oke, që nga qumë besni, është djali besni. Vazhdo të më kesi natë. Jo, jo, shumë shumirë. Ku janë dëftuarit? Vazhdo të më kesi natë. Vazhdo të më kesi natë. Do të të reagojmë publiku se shfar kemi përgatit për ta? Të reagojë. Oke, ne kemi përgatit një dhomë të frikshme. Oke, që është tu në backstage-in tonë. është një dhomë që është bërë enkas për dëftuarit tanë dhe do shojmë se sa do të trembe në ta. Oke? Jo, është e frikshme për i vërteti, nuk është dhomë shumë. Është një dhomë që e gjenë vetëm në për Disneylandra, nëse nuk është reklam të them Disneylandra. Jo, po të ti Disneyland, plasit Disneylandit. Plasit shqitje dhe biletave Disneylandit, e na detyrojnë leka ta të kush jetë në përgjyqe pasaj. Oke, e ndjekim? Ndjekim. Ndjekim? Ndjekim, ndyshimi. Oke, Tresi. Na gjonë. Tresi. Tresi, na gjonë. E shkreta jo, mos i ratë fikë të pa filluar. Nuk e ti. Tresi na gjonë. Oke, stop aty, Tresi, stop. Stop aty, Tresi, stop. Oke. Stop, stop aty. Oke, loja shumë e thjeshtë, ti duhet i gjesh një qeles, oke? Oke. Të lutem, a i qelsi është qelsi i shpisi Gjermanit, oke? Oke. Ti gjo, me shumë avash. Oke. Duhet cësh për para, po shumë avash. Au! Qo kamo? Shumë avash duhet cësh për para. Da, aty ndalo. Ndalo. O, zemra, po qa bom zemra? O, të më të ikë nuk se se të qëlloj. Ikë, okej? Avas, avas. Avas, avas, aty do kërkosh, do i thrasës, o, qeles. Shumë avas. Qeles këtu, a? Aha. E ziza. Okej. Jo, që i ka pak e frikshme. Au!
Okej. Okay. Avash, qetësoh, qetësoh, lerao. Kujdes, është vetëm Balenciaga, kujdes. Kujdes, vetëm Chelsea. Sigurisht aty Chelsea? Kontrollo për Chelsea. Okej. Okay. Okej. Okay. Wow! E, ai e normal, lerao. Dërau, po psiku, dërau. Okej. Et Avash, Avash kërkon Chelsea. Për se duhet përgatitëm tani që diçka do dali këtu. Nuk del asgjë aty se i kaloja më të vështirat. Okej. Okay. Vetëm mulo syt se mund të lagim me Sprite. Jo zemrat, lutem mos më lagni. Mund të mos e lagni shumë se lagni shumë me Sprite, se është kujdes jo vetëm jo te flokët. Vetëm zemrat, lutem mos më lagni ose të paktën vetëm me ujë. Okej. Okej. Kontrollo aty. Okej, okay. Është diçka më përpara. I vini Sprite-in, i vini Sprite-in, Sprite-in. Okej, okay. Kontrollo, vazhdo? Vazhdo, kontrollo. Es drejt. Vazhdo rrugën. Vazhdo rrugën, kujdes. Okej. Okay. Mos qëlloj njeri. Sprite-in, o i dini Sprite-in. Okej, okay. duhet të kontrollosh aty. O, bore! Ma, po pse vazhdoj të tremem, kur e ti që do t'ili? Okej, okay, kjallë. Duhet të kontrollosh Chelsea, duhet gjesh Chelsea të arkivoli. Gjesh Chelsea të arkivoli, kujdes. Kujdes mos e lagni. Arkivolin e kem brapa teje. E kem brapa arkivolin aty në krahun tënd të djathtë. Kërko për Chelsea aty. Do të kërkoj brenda në arkivol për Chelsea. Po, po brenda se i hapur është. Okej, okay. Domethënë ka një njerëz këtu brenda. Po Rëndësika nuk e di. Rëndësi ka që unë e di që nuk është i vdekur, kështu okay. Që okej, okay, mos e lagni me kalkulime të vajza. E di që ky do të çohet tani. Aha. Uh-huh. Chelsea është këtu brenda, a? Po, po ti s'ka njerëz. Drop. Është brenda në arkivol Chelsea? Po, po, duhet të kontrollosh aty. Të Chelsea shtëpis. Të në New York. Qa ka, mo? Qa ka? E gjete? Jo, nuk gjete aty. Okej. Okej, është e sigur që është një Chelsea këtu, a? Po, po lere se ti nuk e gjete. Jo, do t'a gjete zemra. Po lere se gjete se gjen Klevi tani, po lere. E gjete? Gjete Chelsea për jomë? Gangsteri Elbasani s'ko tërme. Chelsea, kushe diku i ka fut kësë dëtëria. Janë Chelsea kasaforte aty. Ska mo, Chelsea. Okej! Kjo apo ky ishte më lirë të flasë. Ky ishte edhe më lirë të flasë për ditën e sotme. Falenderi shumë që në ndoj që shpresoj shumë. Jeni knaqë me nesë, përsoj shumë që në shpit tuaj aty kemi sjell sa do pak busqesje, sa do pak informacione, gëzim, harmoni, lumturi, të gjitha gjërat bashkë. Dhe takimin e radhës do t'a lëmë bashkë të shtunën e ashme. Ora 21:00 vetëm në Top Channel. Vetëm në Top Channel, pandej që në ndoqët. Ju duan shumë, shumë dhe ju duan prej vërteti. Pandej shumë. Këto janë. Këto janë me këto gjithë magjia. Milarti Flash. Hey, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Lë Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet të jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.